shumë të jeni me ne. Wow, çfarë entuziazmi. Faleminderit shumë. Mirëmbrëma ish banorëve. Mirë se erdhët, mirëmbrëma Ori, mirëmbrëma Albrin. Mirë se ju gjejmë kudo që ndodheni. Ky është Big Brother dhe ky është episodi ynë i 13, takimi ynë i 13, 42 ditë qëndrimi aty brenda në shtëpi. Sonte në televotim të gjithë djemë të shtëpisë, njëri prej tyre do të dalë nga shtëpia dhe po ashtu një tjetër televotim që ndodh. Egla sonte rrëfen për herë të parë sikur ndonjëherë jetën e saj dhe do të ketë një surprizë për të. Ballafaqimet, çdo diskutimi që ka ndodhur aty brenda këtyre ditëve, një zarf i zi që ka hyrë sonte në mëngjes, sot në mëngjes, jo sonte në mëngjes në shtëpi dhe domethënë praktikisht çdo gjë tjetër që mund të diskutohet në këtë episod të parë, sepse sonte kemi edhe tre hyrje të reja. Entuziazmi i publikut tregon që ta të rinë që do hynë mund të bëjnë namin me qënë sa ta brënda me sa duket s'po bëjnë do një gjë. Ore, ka shumë i doni këto hyrje të reja? Thashtë se kështë të rranë dashurime ato brënda. Okej. Do doja gjithashtu të kujtoja të abonohen në digital me ofertë për paketa 12 mujore dhe për mos humbur asgjë. Live me dy kanale të dedikuar e 24/24. Ndërtoni të përfitoni, sepse oferta me ulje të mëdha në digital vlen deri në 29 shkurt. I tham të gjitha këto, bëm dhe lapsuset që duhen bërë në fillim dhe tani emocionin e lam në shtëpi, shkojmë në shtëpinë e shqiptarëve. Atë që shqiptarët duan më shumë, mirëmbrëma yje. Në mënyrë që mos ndikojmë më në televotimin e djemve, në këto çaste, unë dua të mbyll zyrtarisht televotimin. Shohim bashkë klipin dhe e komentojmë. Qa kje? Ma thuj. Si. Jo, ma thuj, ma thuj. E kje me mu? Vërë. Nu ți-am încurajat să iei un text zile de cor, un singur de cor. Nu te lini de mine special. Nu te lini de mine. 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 Ja me bi, ndoj që ja ka fut men a i vet nga këtu dhe publiku, sepse doli dhe në komente, kjo gjo. Ti ndoj si të duash, unë u kisha atë kuptimet për dorë ty, ose absolutisht, nuk e kam përdojmë. Nëse ti e me ndonë këshu, okej. Nuk e kam përdojmë. Vazhdo. Të shumë i drejt, faktikisht, dhe thotë si ka mundësi që ti, kur unë grihem me një njëri që a i qasë më thotë mua, ti pas taj nuk reagon fare. Kam filloj që mos t'i kem besim 3-4 muarave të. Ti me ndonë se unë po të përdojmë ty ose po të bitë ty? Jo, jo, ose po të sem që më përdojmë. Ti është dojmë nikoj ty, pa unë e di fikë si është. Thotë ashtë ja, jo është Akilin, që i kam vra kushë, kujtonin se do rizin Akilin. Që që Graciano i bjekë të rastë, ti e tektori. Unë jam e goca që a i duke përshafua te, vdes. Ky është filmi i Romeos. Ti besoj shumë në atë e zesti. Në këtë rast nuk dua t'i besoj. Okej. Kur sulmoj njeriu që do, pak të mon ben sy gjak. Nëse dhe për mendimi, të para zëmës nuk e dua t'i njeriu. Okej, mëse e me ndonë kështu s'kam të të të. Rutini do zoti është gjatë akoma. Që se di që farë ndonë, nuk e tim. Tani për momentin, fakt i shumë kam men me me jafu të Romeo. Edhe unë duhet besoj verbrisht ty edhe ti më besoj ke verbrisht mua? Unë ty po, edhe është drejta jote ti mua jo. Po pa tjetër se unë s'kam shkërkur. Okej, do t'a shosh, për se nuk të ndryshoj do t'i de. E unë e kuptoj që jam njëri që i vështirë. S'ka për të vështirë, ma. Por... Gjithë zemra për me njësoj. Gjithë zemra për me njësoj. Se në momentin që unë them, nuk ishte ai qëllimi im, mylle pra. Po jam për ca variante që nuk kërkojnë me veprimin sa. Je vetëm një që kam bërë. E di, po dhe ti po e bon, e di. Për momentin okej të dëgjoj, pastaj filloj analizoj edhe priti sekond. Së është mirë ajo direkt konkluzioni, për ca me mu, si që e ka kjo punë. Isha shumë mirë. Sepse ti e shumë mirë, ti se kupton sa keqe a mumu, nuk e kupton. Jo, e kuptoj. Ti nuk e kupton se s'doj bëja, nuk e kupton. As ti se kupton, as ti se kupton. Si e di? Shumë keqe jam. Se? Bine
se di që është puna, është dhe një provë për të dytë, shohim nëse është diçka reale, vërtet, nëse ka interes nga të dy anët apo jo. Ju tu më kuptova vërtet shumë rrapsh. Ta them me sinqeritetin më të madh. Ç'është? Jetoj kuptu shumë rrapsh dhe po më largon kot. Nëse nuk i futet men, qëllimet e mia që ishin pastra dhe kam mënyrat e mia, edhe po ta them, edhe me help post, gjithë që unë nuk triafër, që unë nuk jam kur, është fjallë qik shumë e malë. Por këte e s'kam që të bëj. Nuk e di, nuk di që të bëj. Kur nga qitet aktuale ka më shumë gjasa të ndarë nga njëri tjetëri. Ne të dy, si kur prekemi i qik shumë, kemi, dhe më thëmë, nga prek ajo ndjesia dhe futet i qik kriza, si kur kemi vështirësi, ndoshta me majtë pak, shumë që mendoj që është rrezik, është rrezikshme, këtë mendoj. Mendoj vetën gjithashtu, sepse dhe njëre shikojt vështirë marrëdhënien dhe me kërë mura. Shifti, naturisht kjo është një përmbledhje atyre që kemi parë gjatë këtyre ditve. Ju keni patur mundësin për ata që ju shohin 24 orë në 24 të flisni edhe për te i kësaj, me gjitha të analizojnë pak vetëm atë që pam. Romeo, po e nisë me ty. Okej. Unë mërzita. Unë mërzita me Edin. Juli nuk është arsye, ja? Po është përdorimi i situatës edhe i emri tim në një shpjegim situatës. Hejt ishte me Eglën, Meritonin, Ilnisën edhe Gazin të kë pulsanti i Eglës dhe po i tregonte historinë edhe që arsyet mi tha më vonë tha që të gjithë do me thënë Gazi, Romeo, Filani, Fisteku atakuan Julin edhe këmunë prandaj u mërzita i tha që pse fut emrin tim për të mbrojtur Julin se këshu indirekt sulmon mua. Kjo ishte ideja, dhe më pas e sjaruam që ishte një keq kuptim edhe kaqë. Unë nuk është se mendova aqë thellë që të sulmoj, Romeo thjeshtë po fliste Gazi që po thonë të unë jam bo viktima, po më sulmojnë edhe unë thash jo, me thënë drejtën aty sulmun. Si do që kjo u bëse bep që ju të njihni pak më mirë njëri tjetrin, të njihni pak më mirë kufit e njëri tjetrit? Dhe gjë, Ledion, është shumë e vështirë që unë të të këthej një përgjigja tani, është shumë e vështirë që unë të analizoj fëtot gjithë të gjithë që pash dhe kemi jetuar, kanë qenë nga dy ditët më të vështira të mija të besojtet e Edit në shpi. Dhe që e vërtet që unë nuk i besoj këtyre mureve, për shumë arsye, por do a them dhe një gjithë tjetër që asaj gocës i besoj. Hejti ti besonë Romeos? Po, por është e vërtet dhe është më thotë aji që aji nuk më ka dha në i hërshkat që unë mos ti besoj. Kështu që është normale dhe... Po, i besoj shumë, kam shumë besim të aji. Ndo njerë, unë bëj, unë i kam bërë disa pyet i Hejtit, që prisja përgjigje, po ndo njerë përgjigjet nuk vinë nga goja, po vinë nga sytë. Dhe unë mendoj se i ka marrë përgjigjet e mija. Okej. Të doja të pyesja pak Rozën, që është një pribanorve aty brënda që gjithmonë ka qenë disi skeptike në raport me Romeon dhe Heidin. Roza, si e shikon ti këtë situatë? Shumë të thjesht, gjua e trupit të fletë për para gojës, sepse mund të kontrolosh gojën, por gjua e trupit fletë. Mënyra se si pa nga Juli, tregoj i qartë që edhe për mendimin tim, Heidi është e përqëndruar më shumë në lojë se sa në romancë. Këtu ta njëhet dyshimet e mija që në base dhe afrimin me Romeo në ka për, duke marë parasyshën në Big Brother, favorizohen shumë romancat. E kam parë të shqetsuar edhe duke qarë edhe e kuptova që kishte diçka me Romeo dhe me të qeshur i thash hajtë se do pajtojnë i një ditë është, jo, tha, nuk pajtojmë jo. Dhe jo një ditë, po mas pakorve u pajtuan. Por, dashuria në bizotroft, si do që tjetë, Heidi u përgjigje shumë mirë tani, kur të bëpyet ja prapë, kështu duhet ishe përgjigje. Rike, ti a e shikon këtë si një keq kuptim në qift, sepse naturisht në një qift ka dhe momente kur dy njërës keq kuptohen, apo e shikon si Roza? Mendoj që sonte e dha përgjigjen që duhet të jip të radhës tjetër.
kështu është okay. Okay, mbyllim lidhjen me shtëpinë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, po shumë fare që jeni duke na ndjekur. Në këtë moment dua të falenderoj përzemërsisht Brunes Group për kontributin e çmuar në ndërtimin dhe realizimin e shtëpisë më të famshme në Shqipëri, Brunes Dekor dhe Lobby. Faleminderit për përkushtimin tuaj. Ndërkohë që shkojmë në shtëpi sepse janë rehatuar. Ke zeqëm këta të Big Brother i të vitë, sa shkëputëm i për pak minuta, rehatohen. Ej, jam sërish me ju! Po mima, ka shtë lodhur jeni, sa sa iki unë për 10 minuta, shtriheni aty? Po nese llogarisin dot orarin. Ju ka bërë gazi si veten ju ka bërë. Jemi pa buxhet, Lidian! Pa buxhet e Egla, po nuk ka problem. Vetëm ti nuk mund ta thuash këtë Egla se ke qenë pa buxhet dhe herë të tjera në jetë dhe ja ke dalë shumë mirë. Kemi shumë Lidion. Ma qepe gojën. Po jo tani, pak më vona jo, pak më vona jo. Sepse tani do flasim për ndarje. Ani do flasim për divorce. Shakat më janë. Deri më tani brenda shtëpisë vllajit të madh, marrëdhënia e Julit dhe Gazit ka qenë, siç vetë ata proklamonin, një nga marrëdhëniet më të afërta, një marrëdhënie miqësie, një marrëdhënie ndonjëherë e komentuar nga banorët edhe si aleancë etj. Me radhë. Mirë po, në një bisedë të këtyre ditëve, krejt si pa pandyer, ata Gazi thot diçka, Juli thot ti je grop, duke e cituar, dhe përfundojnë në një që ne e kemi quajtur divorcë të Gazmendit dhe Julianit. Shohim klipin dhe më pas e komentojmë bashkë. Bërë nga 2-3 testat vogla që t'jap teren e kështu edhe të lejë të qoftë që rëbën. Ju keni qenë që në fillim grup bashkë me Julia, apo bë tani? Si e ndjenë thash ti vetëm në raport me gjendin e shpi, me lojen. Si shtu ti që jam grup për shumë se ndje vetëm? Po grup e se qa kujtën se je. Ke dalë dy herë dhe më pak preferumit. Grup i kjatë. Mendoj që mund t'jetë ndikuj qik nga fjallet lartë të poshtë. Kjo marrë të sinceriteti, dhe jo kjo loja kështu. Po deshe kështu, te Romeo. Shko te Romeo dhe të bërë njëtë. Ma bomu lojën kështu. Romeo nuk është për të lojë. Ky e ka dhe faktorin një të mrena, por ka probleme emocional. Ti ke shku te Romeo. Ashtu mu? Po ti ke shku te Romeo. Se unë jam oke ty oke Romeo, a? Ti e jam shqinjën dhe i njësës në Romeo. O, gazo, gazo, grobo. Nuk jap më shansa ti, kjo është mbyllur do. Të shofi e lojen pa mu. A që jena nominim gjithë se rrave. Ishte i përqyshme të gjitha se e bëja unë e shtore autostradë. A do me publiku kem. A do në të votojnë besin apo pa besin? Jo, pa besin. Unë pa kjo është e pisë që pa orientoqë. Nuk përdor as votime, as i preferum, jo i preferum, as nivele, as një gjë, për denigru figurën e tia. Bas 35 ditë, që vime njëri, dhe i ve kryqi për i ditë. Për asë i gjo? Jo, për asë i gjo, jo. Êshtë në ciklet shumë të math. Se vetë mija, o miku i. Të janë humbje të ruë, se du tonë për do këtë spektakl me mu. Isha të të ble, të ble mu. Pa shku shirë, të tash, hecë të ti kjatë të shku, shirë një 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 A më ke thonë dy ditë për parë do bëjmë këtë lojmë? Po ja kam thonë. Hajtë qënet në dhe mirë. Më luj me limitet, më përqenë. Po ja ka! Hajtë ka, hajtë tu! Se ma ke thonë dhe që do fillojmë lojmë, a ke thonë dhe? Ja në situatën që unë kam një avë që ju a thëmë, që aji do jeti pari që do të nëzirë gazin ka shpia. Pari që do të nëzirë atë buri një asa shpia e ti. Po s'tit bro, një shkreti, vjen ti të shishika. Me të mbrojt Romeo, o gaz, që s'ke lanë gjopa thonë dhe prate. Ka tre avë gjume, s'ka zdi me lujte, ha, no, he, thuja, thuja. Të të mbroj një njeri që ka tre avë gjume për ty o gaz e shturpi mëtë. Shqiptarë nuk majnë në këtë shpi, një njeri që pret në besë një shok. Ka që, dhe a i ka prej besë një shok. Ka që, dhe s'kanë për ta marë. O, s'kanë për ta marë. O, s'kanë për ta marë. Kanë manipuluar o gazi. Kanë manipulu që i basë. Pashaja tje, edhe adjutantët që e të mërë gazi. Më të shkomi folë me njërës. Me unë, kjo është besë prejë një gazi. O, re gazi, e që ti e mërë se shkonë në rejtë. Ja dipi ka të dopa dhe kam shumë qef pluim edhe. A te këta, së të rejtë ty se ti e mrapa, unë jam kamigur, jam para, kam dajtë dyherë, i preferuar. A si e së të kam thonë? Ti e ke thonë. Gënjen, ti e se. Gënjen, së të kam thonë, a si e, gënjen. Dhe unë dam të dy, o, gënjen, së të kam thonë, a si e. O, gënjen, së të kam thonë, a si e. Ti kaloj herë gjashin e pa përrumë.
Hajde, kap mu her pasaj. I e djeli keq. Ah, ja bra. Kur shikoj pozicionin, sa era i deli pa preferuar, ti e bën agent. Ti ishe në gjumë tre javë për atë, s'di fare ç'ash bëk. Po s'kam besi te Gazi, pik. Por mua më vjen keq për Gazin. Si e ke trajtuar ti dhe si po e trajton sot Elisa? Te kur e peçi ishte i pa preferuar. Po, e lëshova, ha. Edhe Sara. Po që më ka thënë fjalë të rënda, më ka thënë është vërtet. E di më tani. Jo, ka fara ti, na motuti ti të bash. Të dy kanë faja. Të dy e sisin sikur bëheshin copa për njëri tjetrin, bëni skema gjithë ditën me njëri tjetrin, edhe shkoku janë sot. Po bëu serioz do doni të dy. Se njëre të u fukë, bëj debatë të mirë, bëj debatë të mirë, po ti s'ke debatë të mirë, ti e kaqje. Të kanë defekt, që e thot një gjithë e nuk e mbanë, devion rrugës. Po gazë, nuk lufton njëri me ty se s'konsiderojnë fare lojtarë mërë, mu njëri se ndo për meqë, mu kur jam lojtarë e dobet. Për lojtarë e dobet i qenë, të orë dritë, pa tjetër. Ashtu, dhe do meqë është ti, ha? Po ti nuk e konsiderojnë lojtarë fort, po ti për t'ja futja fustio, te po, ty s'konsiderojnë fare mërë gazë. Do se mos dalë shnezërë. Po po dole u nezërë, gazë. Do se mos pasohet të putë. Do m'pullë shbë, se m'ka pullë dhe i tjetër. Pa do t'putë. Do t'vjerë nesë. Do t'a vesh. Do t'maj dhe nesë. Igor i marum, ti i marum, ti ke delir budollaj. Mashi më i madh i Big Brotherave ever. Gjumi gjum, Lul Basha i Big Brotherit. Gazi. Kur e ke gabim? Po të flas shumë pastër. Po jo, si do fort pastër fare, je të bën finokun me mua, me mua mos vesh finokun. Po gazi se do, gazi të lutem. A di sa jashtë je ti vlla? Na lër polin ta vazhdojmë. Lër ik. Unë sa të bollin mbrojtë njerëzit. O shërrome. Tu do. O shërrome. O shërrome. O shërrome. Ku do shkosh? Çfarë thua? Me gjithë dofën mirë. Ku do shkosh? Po Igor gaz mos më fol të fare ti. Nuk jam si ti. Si je djali mirë, unë jam djali keq. Ti je djali mirë, nuk jaqshon. Me mua mos vin fare se do të Gjeneroj. Jeni grupi ju dy. Po pse futet këtu dy prap? Pse futet këtu? Po pjac, zogor pjac. Se unë pa identitet, un jam krenari Allah i doni të, të drejt gjunjit. Ku me ta? Nuk e, unë s'pjerë farë. Po ti e kash kalama, kash mije. Pa i gërë, pjerë për mua. I gërë shpikit dhe batëndit. Ti shpikit dhe batëndit. Ti shpikit dhe mua. Shpike, ta futja i. Ta futja i. Papër loj, papër loj, jale jam tu. Papër loj. Intrigant, dritë cepave. Dritë cepave. Ti zdi me kryu i dhe batë. Qa e mbronate? Ti e përdora atë për të mbrojtur. Unë e përdora atë për të mbrojtur. Sepse unë do pjeta pse po fushat për atë, për publiku më thua njerë. Po, po, duha ta nxjerr nga shtëpia. Ty, ty, ty gjithë, çfarë problemi ka? Gazi po e nis me ty. Po. Duke ditur dhe duke ndjekur programin, ju, para do kohësh, keni hedhur dhe nga këto të llojit, po sikur të bëjmë ne një debat dhe të zihemi. Po. Gjëja që dua të sqaroj më një herë, a është kjo diçka? Unë a është kjo diçka e stisur apo është diçka e vërtetë? Atë po më le të pandërpret ta shpjegoj. Kur po bëshim planin për flokët, ishim ul diku jashtë aty të dy, dhe unë në një moment mbasi mbaruam atë planin për flokët, si thash, mos ndërhyj se do ta kuptojnë gocat që po ndërhyre shumë ti që është diçka si e stisur, i thash, a bëjmë i gjo, ishte një test i imi, a bëjmë i gjo, i thash, bëjmë të dy një lojë si kërpo zjena, jo, tha, nuk pranoj, do më thanë, dhe këtu u la me kaq, nuk pati as i gjënë, ndërsa, pse jemi ne, pse jemi në këtë pikë, është vetëm kjo deliri mas shtis që e ka kapur Julin, duke më thënë mu gjithë darkën, ndërkohë po ta veshere, unë ishe me i qetësi absolute, dhe po e shikoja dhe po e dëgjoja duke më thënë gjithë darkën se sa lart ishte ky dhe sa poshtë isha unë. Pra është diçka e vërtet. Po, patjetër. Unë në shoqëri nuk mendoj kurrë që vjen në diskutim kush është lart dhe kush është poshtë. Kaq është ajo dhe unë kur shikoj që shoqëria shikohet me këtë lloj diference. Unë nuk mund fare të krijoj një ide se mund të kem një shok të tillë. Ti a ndjehesh i tradhtuar nga Juli? Shokët e mi kam 3 vjet, 5 vjet, 7 vjet që kam dhe jam dhe sot me ata shok. Gazi, a ndjehesh i tradhtuar nga Juli? Jo, nuk ndjehemi tradhtuar, se unë kisha edhe kohë përpara, për shembull kur doli në Prime kundër meje dhe mbrojti Ilnisën, pa diskutim që unë kam pyetja 2 ditë dhe më shmangë nga biseda, ishte edhe një moment me Ledionën që e pyes që
Po mirë, po me Ledionin pse po afrohesh? Jo pse po afrohesh, jo. Pse i afru me Ledionin pa mpyt muke thon. Jo, jo. Shiçi. Është zeloz, është zeloz. E ke thën pse i afru me Ledionin pa mpyt muke. Konkretisht ka qenë kështu. Dhe jo. Atë atë që ti sqarojnë këtë gjona këtu. Jo më ja çat mbaroj sa do afru kot. Edhe një herë, të lutem. Mund shiko konkretisht ka qenë. O Juli, po ti nga e di që ja fut kot gazi apo? Tani edhe një herë. Shiko, se gazi po jep variantin e tij të historisë. Po i thot sa detaje. Ta mbaroj dhe jepet ti. Shpreha ime ka qenë kështu. As se kam përmend as emrin Ledion, po e kanë thënë po me këtë çne. Dhe më tha mu, mos ma luj këtë, se ashtu e kam punën dhe tha dhe i gjëtje që s'po të më ta morë sot një... Juli, ti thua që gazi të preu në bes, ku të preu në bes? Atjer ta shpjegoj unë, ajo biseda që pam në fillim, të lutëm, o Ledion, ajo biseda që pam në fillim ishte vetëm mesmeje dhe gazit. Po të doja ta ulja... Po, po, që kishte dhe njërës të tjerë? Jo, jo, pa është më vonë ajo pjesa e bardi, që është bardi. Pjesa kur unë e kam pyetur si ndihesh në shtëpi, në raport me atë indikacion që na vjen nga jashtë, ka qenë vetëm me smeje dhe gazit. Po doja ta ulja e bëja në sy të gjithëve. E kam bërë me smeje dhe gazit. Po mes 4 milionë shqiptarë. Po jo në shtëpi, në shtëpi. Po dhe në bazë kësaj bisede, na shohin gjithë shqiptarët. Dhe në bazë kësaj bisede vendose që ta bësh edhe në sytë të tjerëve apo jo. Pastaj masi u prish mua veti sigurisht, po them nga fillimi. Është me smeje dhe nuk i kam thënë ku jam unë. I thash, si e mendon veten në raport me atë që vjen nga jashtë? Dhe i kam bërë një krahasim sepse i vetmi, a ka mundësi më ti, o ti bla bla bla, a ka mundësi? Bla bla bla. A bla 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 bla. Ti je gropa për të thënë. Bla. Shihni se mos jeta i zarfizi atje. Edhe i kam ja kam folur si shok, megjithatë ky se ka marrë si till, po s'ka si problem. Ajo që un konsideroj si till, më qenë se më pyete, është këtu nuk në klip nuk ka dal, por mbas asaj bisede, nëse gazit i ka ngel atri, i ka ngel mendja, ja kanë prish shefin, kanë bërë gabime etj etj që si ka. Po e nisën nesër duke më sulmuar. Një sekond. Më sulmove të rë nesër gjes. Po ta mbaroj se e di që un bajta që ti ti sulmove të rë. O gaz. Të lutem. Nëse un ja kanë prish shefin, kanë bërë gabime etj etj etj. Si shok, nëse më ka konsideruar ndonjëherë, un do ta bëja bisedë, do t'i vija pikat mi me shokun një herë. Dhe jo me të tjerë, me të tretë. Dekod, jam kurioz, Juli, të kuptoj diçka. Juve, edhe ti, duke nisur nga ti i pari, Juli, ti i pari, o një moment, ti i pari e ke quajtur në këto 40 plus ditë qëndrimi në shtëpi, gazin shpeshherë finalist. Në lojën e hamëndësimeve, po ashtu një pjesë e mirë e shtëpisë e konsideron gazin finalist. Ndërkohë që qasja jote është që gazi është gropë. Unë duat të kuptoj pse e mendon ti gazin grop. Kush është gjëja që e bën gazin të jetë grop? Unë nuk e kam cilësuar asnjëherë si finalist. Kena bërë një muhabet, do shkojmë të dy thoshte këtu mu, dorë për dorë dhe do dalim. Është muhabet pingpongu, ajo është tjetër muhabet. Shoku. Por si nuk e ke cilësuar asnjëherë? Po kjo do të shkojë ndërrova vetë kjo, nuk e kupton. Një sekond, një sekond, nuk e kam thënë këtë. E kemi thënë me gazin atje kur kena bërë pingpongun dhe kena bërë me Gracianon e Majmen. Që i kemi thënë, do shkojmë finale, këtë do morim gaz, do morim dhe këte dhe këte. A i shtojmë dhe 2, i shtojmë dhe 4. A, pra me idenë që i merë ti njerëzit në finale? Jo, jo, gazi, gazi, kena bojnë, gazi dhe unë, kemi bërë një ping pong, një ping pong me njerëzit që kena pas në... Po, në ping pong luaj dyshe, dhe me qënë se ti ishe njerëri prej të dyve, i bje që i merë ti njerëzit në finale, këto duat kuptoj. Jo se i morim, po jo se i morim, nema po kena bëj humor me gazi. Jo, nema, jo, unë po të drejtojë me ty, që shkjo ne. Po pra, veta e dytë njëjës, po themun, veta e dytë njëjës, mos më shko ke e dyta shumës. Unë nuk marra si finale, finale që publiku s'kam punën. Problemi është se aty kena bëj një ping-pong dhe e din gjithë që është ping-pongu këtu, se kena përdor disa. Pra ti po thuaj që në asnjë moment nuk e ke menduar gazin një konkurent të fort. Atëre, në momentin që ti nuk e konsideron gazin një moment të fort, shne ju të dy u puqët kaq shumë dhe u bët si çifti i martuar. Dhe sa herë që ne në studio komentonin për lidhjen tuaj, ju ishit krenar për të. Po ka qenë falso, mor, ka qenë falso. Ka qenë falso. Jo, më duhet ta kuptoj. Ky më thotë se është debati im, ja kam thënë. Ja kam thënë. Ja kam thënë për para gjatë. Ti je i pari që do nxjerrë gazin jashtë. Ku do bur, mos u fut. Se e morë vëmendin, na lër dhe neve tash. Pra, mora para një herë, por dëgjoj. Një moment të dëgjoj Julin, po Julin. Nuk është kusht, të lutem. Nuk është kusht. Se s'ma lëmë.
që të kryosh shoqëri që t'jeti fort. Jo, nuk është. Kryosh shoqëri dhe me njëri që mund mos jeti fort. Ka kam plot këtu. Unë dua të kuptoj arsyen, arsyen. Pra pse ti kur e konsideroje Gazin që prej fillimit, siç po thua tani, që unë nuk e kam konsideruar në njëherë të fort, nuk e kam konsideruar në njëherë finalist, pse ti lidhe një ur kaq të Po pse pra dua ta kuptoj pse? Po e kisha qef pra vëlla, se na shkojmë mbeni Batuta shumë bukur. Rrinë shumë mirë bash. Pra për çështje se ju shkonte muhabeti, kaq. Po tjetër, po tjetër. E kuptova, Romeo. Ta çoj deri në fund. Po. Ta çoj deri. Vetëm shkurt të lutem. Po, shumë shkurt. Që të jemi me ritëm të lartë. E kam unë. Juli po shkurt. A ta çoj deri në fund? Po, po, çoj deri në fund Juli me ritëm, me ritmo, ritmo. Ajo prera mbes, pra ta shpjegova, nuk ishte pse ta bënte me persona tretë, po ta bënte me mua, ti kishin vënë pikat mbi bash. Dhe pastaj ti ishin futi. Po, dhe ti u ndjeve i prekur sepse ai këtë bisedë kishte bërë dhe prandaj ti thuaj që shiringën e njërit dhe tjetrit. Ta them unë e qartë. Dhe ç'a ndodh në këtë mes? Mes meje dhe gazi. Ç'a thot ky? Kto janë mbas divorcit? Ç'a thot ky? Do se Romeo s'ka një ngjarje vetë. Ky gënjen më avron me kohë. Ç'a thon? Oh. Tani do të flas. Po ti ke shtar patologjik më. Tani do flas. Ti po flet mbas divorcit. Mbas i ishim da. Toni, e kupton ç'a thot? Dy fjalë. Atëre, dua të dëgjoj gazi, dua të dëgjoj pak Romeo. Romeo, pyetja, pyetja që të vjen natyrshëm sepse ti thua në klip që Nuk e besoj Gazin, po, por më vjen keq që janë dy gjëra, janë dy gjëra që nuk pararin se Gazin, nuk e besoj unë si se se racionalisht një njeriu nuk para i vjen keq për dikë që s'beson. Njerëzve u vjen keq për dikë që e besojnë, që kanë një hall, që po i bie në qafë me pa të drejtë. Po nuk e diskutoj. Nuk e diskutoj, ama do të flas. Po Juli se lloce o burr. Ajo që dua të kuptoj është të flas ose ama. Romeo, më dëgjoj. Ajo që dua të kuptoj është pse pse ti e mbron Gazin? Sepse unë e di që Gazi ndryshe thot, ndryshe është. Pse? Dhe ta argumentoj këtë gjë. Gazi thot nuk mërzitem. Po Gazi ishi pari këtu që mërzitat. Gazi thot, mos folti tjetra, mos folti. Gazi thot, nuk më ngele teatri, Gazi ishi pari që ngele teatri. Dhe Gazi nuk e shpreh. Prandaj unë them, nuk i besoj Gazit. Por Gazi, ta siguroj unë këtu që Gazi ishë mërzitur, është bërë vrek nga kjo gjëja. Lëndohet, po. është lënduar, Gazi lëndohet më lehtë nga ne të gjithu. Dhe unë prandaj them, nuk i besoj fjalet Gazit fare. Dhe dua të themi gjë, për fjali e dytë, dua të themi gjë, për debatet, që unë të gjej debatit tim. Julian Deda është futur vetëm në debatet e mia. Debati parë me Rozën është futur ky. Debati i dytë me Graciano ka qenë imi është futur ky. Debatin e tretë me Gazin e kam krijuar unë dhe ti e përfundove. Kaç kisha? Çfarë flet më po çfarë flet? Bravo. Babai kombit, babai kombit sapo foli. Bravo babai kombit. Bravo, bravo. Zena e debatit. Zena e debatit. Dua të dëgjoj pak Ledion po e nis pak me atë që tha Gazi që në shoqëri nuk vihet re kush është lart dhe kush është poshtë. Por nuk jam dakord as pak që tek një shoku gjen pikë të dobta ti e sulmon. Te Gazi si? Këtë e tha me gojën e tij. Si një sekond të flasik, tek një shoku se këtu po manovrojnë të dy këta. Tani të lutem, a do mblesh të flas? Ti s'mund manovrosh me kohën. Mbasi ne kishim mbyll çdo gjë. Dhe ky synoi prap, ka ndodhur ajo që po thotë. Nuk ka qenë ajo. Rdhoma filmit është mbrapa. Është mbrapa, ku i tregon? Po, dhe unë si kam thonë shumë. Djema, të dëgjojmë pak Ledionën, Djema. Ledioni. Ledion, në lojën e gazet nuk e kam pëlqyer që në fillim dhe ja kam thënë në sy. Mhm. Rrofsh. Për arsye, s'më ka pëlqyer me batuta që bën, mënyra e komunikimit, kthehet me fjalë ofenduese. Po në këtë rast i jep të drejtë Julit apo Gazit? Patjetër që me Julin jam, sepse parë një sekond. Dekë fashizmi. Parë e kam parë situata se si është përgjigjur Gazi ndaj Julit. Kur? Se sido që të jetë, shoqëria nuk mund të ndesh me fjalët që është thyer Juli. Okej. Quaj kur Gazi të përdor tani, edhe një gjë. Po, Gazi. Po, po Leona, shkurt. Besi gjithmonë Romeo, kudo
që bëjnë debatët. Po çka ka kjo? Po jena debatoni ti dhe ai se jo. Romeo do futesh Bizantin. Ja, ja, ja. Mos e mosërinë asgjë ju lutem. Shikoj si Gazim. Gazim. Një sekundë, vetëm një gjë do them. Çfarë? Që e gjithë manovra, e gjithë manovra e Julit është me kohën. Në një moment ku ne ishim prishur fare dhe po debatonim aty gjithë ditën, hapi fjalë që ne po bëjmë lojë. Që kjo jo, pa fjalë, e ke thënë ti, mor. Po, e ke thënë ti, hajde ti bëjmë lojë këtyre. Hajde ti bëjmë lojë, pas se ke pranuar Fillip. A mund të shkasu? Jo, jo, se ke pranuar Fillip. Do të pranoj ti shkuj ke zonë ti. Sa të djeg mor burr. Sa ishta ka besuar këtë gjë. Prandaj ke zonë ti. Ati ka ngel filmin tani. Si, po jo mor jo. Ata ka zonë ti për lojë. Dhe ka mashtru të gjithë banorët tu. Nuk i ka tregu që ne e mbyllëm që atë natë bisedën me njëri tjetrin. Nuk i ka tregu që në gjesë më sëmoj tre herë dhe unë i thash, atëherë ti do të fillosh luftën me mu. As njërë. Dhe pas kësaj që ne... Jo, njështër, as kam sëmoj as njërë. Bashkë me Julin, bashkë me... Eriolën, këtronin këngën, ignoroje, ignoroje, ignoroje. Okej, Gazi, të të bëjt e një pyetje, me qënë se të regove të historinë të ndë, Gazi, ti a i afruar me Romeo, bas ti diskutimi që patë me Julin, a i afruar me Romeo, jo, Juli, një moment. Juli, një moment, o burë se për bërë, o Juli, për bërë një pyetje më burë. Kush? Po bërë le Dionë, po të aullë zërin e këtë gjonë. Po, po. Pyetja ishte a jam afruar me Romeon mbas kësaj? Po. Jo, absolutisht jo. Shiko. Po tani pyetja për mua është për ju. Po na shoh. Shiko, mund të korri i Julit ta fushoni pak. Shiko si është puna. Po ta deklaroj këtu hapur në prime që Romeon e kam target pa diskutueshëm. Dhe as nuk du di fare për të mua bërë. Sepse Romeo është i drejt. Dhe mba në anën e drejtës, du s'kam fare për nuk. S'kam fare për nuk. Nuk është me dimiti. Është me dimiti. Kam një marveshje me Romeo. Dhe të thotë që se... Ok, Romeo, Romeo, Gazi, Gazi, në klip, thot shprehimisht që ti nuk bën për këtë lojë. Ke një përgjigje për Gazin? Ashtu e kam thënë. Për Gazin, po çfarë përgjigje ti jap Gazin? Nuk bëj për këtë lojë, mendimi i tij. Mendimi që ta jap mendimin. Dakor, mbyllim lidhjen me shtëpinë. Sigurohem që nuk dëgjohem aty brenda. Ha, mora Arber, po si u prishën dhe këta, mora, aman. Unë nuk e besoj prishjen. A, edhe unë së besoj. Unë shikoj, dhe më thënë, një sjellje shumë të ngjashme që ka qenë vjetë në disë Luizit dhe Maestros, sëpse Juli e ndjen në vetën të fort. Këtë gjetër t'iks. Dhe ndjen që... Luizi dhe Maestro Junior. Po, dhe Juli e ndjen në vetën të fort, edhe shikon që Gazi bëhet keq kur është në nominim, është hera e dytë mos gaboj, dhe... Kam përshtyke nëse kjo është mënyra e ti për ta faktorizuar Gazin për në shpisë. Dhe më thë, nuk e marrë do të për seriosisht Julin kër nga të smonë Gazin. Dhe më shduke si kur gjithë kjo debati që shpërtheu nga Hiqi, ishte i qëllimshëm. Do shta sëse Julin mendojnë që Gazin mund të rezikoj. Me shumë siguri po shpëtoj Gazin sot, unë mendoj që pasnese janë të pajtuar. E të me bashkë. Prije ori. Ashtë. Që lam, bast, ben nga një ujë se lita të ftotë, se vëmë këshu bast është, letës qarohemi. Yje! Ndjes që po ju ndërpres këtë debatën zetë, duat të kalojmë tek një moment tjetër tani. Do doja pak Ledionën të vinte me mua në dhomën e grimit. Lediona! Ore, jo prit, Lediona, mos hajde vetëm. Jo, jo, Lediona! Edhe Fationin, edhe Fationin, bashk. Të dy bashk. Te grimi, e? Po. Atere. Tani, ju mora ju të dyve, sepse ju të dy, e parë Lediona është lidere, dhe ka, si me thënë, për pjesën e
Dhe Fationi pastaj është një nga çunat më të pastër të asaj shtëpie dhe njeriu që një vë një rregull të jashtëzakonshëm dhe ne jemi krenar për ty. Faleminderit. Lum nusja që do të marrë Fationi. Faleminderit. Kompania Ritello ka menduar që t'ja u lehtësoj pak pastrimin e shtëpisë, sepse siç edhe pjesa tjetër e jona ka vënë re që nuk e di se ç'keni një fshesë me korrent që nuk ka as atë pjesën që fshin, po ka vetëm një tub, nuk e di si fshini me atë. Zonat me dion janë të gjendën mes njëri të se mbaj do do me heq për ta pastruar në mirë. Po, pastaj kemi parë që Arta nga që përton që të ulet, merë një lecke, vëtë e këmba edhe fshin në këtë mënyrën kështu. Shpëtuam me dion, shpëtuam më në fund. O, sa mirë. I telo. Tani, do doja që të lexonit atë zarfin e bardh që keni aty. Po. Besoj kjo është për ajri, pastrus ajri, po. Se një si fjerë. Edhe për ju që vuani nga alergjia e... Shpëtuat, ore, shpëtuat. Ka lezet, bra, Ritello. Ka lezet, tani lezion. Zaki du të lezua këtu, ato... Lezojnë i juve, po. Banor, kompania Gjermane Ritello ka menduar të letësoj me pjesën më të madhe të punve, duke ju dhuruar një aparatur profesionale pastrimi, e cila e gjithashtu kundër alergjive. Ama se na vdiqen nga alergjia ma të plurin që e mbledhim një për një. Ju ndihmon jo vetëm me pastrimin e ambientit, por dhe me pastrimin dhe aromatizimin e ajrit. Ritello, faleminderit. Super, me kushtin. Ritello ka vetëm një kusht që duhet përdorur po aq nga djemë të shpisë edhe nga vajza. Se në njerë... Le dion se tani nuk kanë në justifikim sepse shumë e thjesht gjëja. A, ashtu. Të gjithë. Takëzoni, mund të merni me vete dhe të qoni në shpi është e juaja tani. Marim në vonë apo dhe të marim tani? Mund të merni dhe që tani më pa tjetër. Ok, pa tjetër. Ja, të marim për një tjetër. Ja të keni rikësyrën ndërkohë që vazhdojnë diskutimi për situatën me Sejtë dhe Francesco. Shumë dojë dhe diskutojë tani edhe një tjetër ndodhi brënda shtëpis, ndodhi që shumë mund të komentojnë është po ka që hishme, po ka që pa hishme. Shkojmë në shtëpi? Skep tip tjere, edhe kur delë kejtë shumë. Banor, jam sërish me ju. Dojë të diskutojë pak për një tjetër ndodhi të këtyre ditve. Vllai i madh ka dënuar Ilnisën për shkak se gjithmonë ka probleme me mikrofonin, e harron mikrofonin, e fik mikrofonin, e tjera me radhë, dhe për një periudhë e ka dënuar që Ilnisa të rinte si fantazëm brenda shtëpisë në thonjza, në kuptimin që nuk duhet të reagonte për asnjë gjë që ndodhte aty. Dhe në një nga gjërat që ndodhi, Sara vendos që të marri rrobat e Ilnisës dhe t'i hedhi në vask. Apo jo, Sara? Po. Madje, edhe duke thënë fjali idiote të llojit, unë shkova, mora leje dhe i hodha. Si fillim njëherë, produksioni nuk të jep leje të bësh gjëra. Nuk kam thënë kam marrë leje, kam thënë kam pyetur dhe nuk më është thënë jo. Jo? Kjo, pikërisht e thënë kështu si shtua ti, Big Brother, juve nuk ju thot do të jo. Ju thot, juve jeni të rritur, merë një vendime tuaja, nëse ju doni të bëni një buta alëk, bëjeni, dhe nga mbas të keni pasojat. Por pyetja ime është, pse vendose ti që të prekësh sendet personalit të dikujt, pavarësisht marrëdhënies që ke me të, dhe të bësh atë veprindu. Me thënë, si e mendove gjë? Atëhere, gjatë lojës që ne kishim kush ka më shumë gjasa të, të gjithë banorët këtu dëshmua një përgjigje pak të thuar skandalozën nga ana e Ilnisës. Pyetja ishte cili qift me ndoni se ka më shumë gjasa të bëj seks në shtëpi. E pse është skandalozë kjo? Përgjigja e Ilnisës, jo pyetja. A, thashtë se pyetja. Përgjigja ishte, unë me ndoj që ka më shumë gjasa Sara, jo Sara dhe Bardhi, sepse ajo është një vajzë e hedhur, e cila unë mendoj se nuk mund të kontrolloj dot instiktet e saj, temperamentin, dhe unë mendoj që do të bjeri prej emocioneve të saja dhe nuk do rezistoj dot dhe do jetë e para që do të bëj seks në shtëpi. Unë do doja shumë të shia. Tani, nuk ke qapë kona. Jo, kur të mbaroj, unë fillon. Jo, unë nuk doja të shikoja klipin se... Nuk ka lidhje kjo interpretim që jep Sara, një fjellijet të tim. Ledjarë, të lutëma, mund të mbaroj unë dhe pas të flasë Ilnisa se...
Më të fundit se dojit sa, ok, ti nuk reziston dot pa bërë seks në këtë shtëpi moj motër. Dhe për mua, ti duhet më njohësh në një pikë shumë të thellë, sa t'ja përshti konstatim Sara, të tjerë. Sara, të prekurë në këtë mënyrë, është e poshme që e bon para gjithë shqiptarë një. Është e poshme kjo që po bënë. O Ledion, ose në këtë moment janë duke të ndjekur... Është duke më ndjekur edhe familia ime, edhe familia e Bardit. Jam një vajzë në një moment, goxha delikat, jo vetëm të lojës, por edhe të jetës. Po besoj familia jote është koshiente që ti bën seks, apo jo? Po sigurisht, përveç kësaj. Mënyra se si u tha ishte shumë e gabuar dhe këtu kanë rënë dakord thuajse të gjithë banorët, sepse disa të tjerët nuk ju duke tillë. Ok, në rregull. Ndërkohë që banorët ta thanë vetë që Sara dhe Bardi, të gjithë banorët ta thanë vetë. Dhe më bëre mua me shpatulla pas murit, duke më kthyer edhe Bardin kundra për hir presioneve dhe të mënyrës tënde të komunikimit që e ke siç e ke. Dhe ti mendon Sara që është të gjithë janë thënë deri. Po patjetër. Jo, të gjithë janë thënë. Goca, mund të flas. Goca, a mund të flas? Sara, po nuk ka problem, po të dëgjojmë. Okej. Veprimi im ishte, para punës ishte më shumë për ta nxehur për loj, sepse ishte edhe padukshme dhe ai fakt do ta bënte goxha interesante. E dyta, a është okay që të bësh një veprim të tillë për loj? Jo, dhe kam thënë në një bisedë me Julin, është e vërtetë që nuk është fair, po mesazhi ishte shumë i qartë. Me fjalët arritë deri në fund, tani na ka ngelur të bëj vetëm veprat. Tani ne këtu brenda as nuk është e drejtë thua ti, nuk është e drejtë ajo që bën. Ja një sekond. O goca, ju lutem mos u fusni. Sara, fol me mua, Sara, fol me mua, nuk bëj. Rrobat as hajde tani më. Rrobat as u grisën, as u dogjën, as i gjë, thjesht u hodhën në ujë. E vërtet, unë nuk kam të drejtë të fus duar të ksendet e të tjerve, por kemi të bëj me një Elisa që ka futur hundët gjithandej. Që të prekë në personale të tuat? Jo, absolutisht, por në marrëdhënien time, për shembull. Po mund të kishe bërë dhe ti të njëjtën gjë. Se për shembull, Sara, komenti yt mbas komentit të Ilisës ishte edhe një fjali që mua më duk një fjali si kundërpërgjigje, si më thën shumë e mirë, meqense u preke nga ato fjalë të llojit që mbase Ilisa mund të bëj seks, unë do bëj dashuri. Dhe kjo është inteligjente, është edukuar, është fine, është shumë e bukur. Unë tani e mora vesh këtë, nuk e dija. Po këtu ishte, nuk e kam dëgjuar. Nuk e kam. Bardhi, të pash që ngritë dorën. Të duket normale sjellja e Sarës? Folëm edhe dje me Sarën që i thash, okej, kam ujtë edhe me gabu, me edhe në robave, por para se me bo më pyti, dhe i thash bëje. Oh! Po, sepse, po, nëse ka diçka me qeshë, qeshëm gjithë. Me akuza që i ka bo dhe ma herët, ashtë t'jemi në temë gjithë, para diove që ka qujtë ty edhe me t'po në rrugë, edhe me gjithë në rrugës të mërë njeri. E kemi komentuar atë pjesë dhe nuk e kam pasur në atë pjesë. Ka qënë dhe opinionisi që kanë dhe me dimin e të flasë është pa tjetër. Fol me mua, mos u merë me pjesën tjetër. Fol me mua. Po, e kisha veçanërisht me Ilnisën, si kur ajo pjesa edhe të... Më falë, Bardhe. Edhe të gjenë rrugës të mërë njeri, edhe ti... Jek si vajzë që edhe... Kur e kam thonë në këto, që përsa? Kur? Se se kërën tita në të plasi Bardin? Kur? Ilisa, një moment të digjojnë dhe i në fund dhe pas taj mund të thua shtënde. Atere, po këthejën edhe diko tjetër. Edhe të Rikja, ku i thatë ti ke kërcyrë me gjithë në Ruzullit. Kjo i thëtë fjallë, Luanesha e shpisë, edhe e gjunë gurin e më shef dorën. Pas kanë betur të dy fjallë që kam thënë në tërë, po unë që duhet të temë përgjitë gjëra që thonë. Bardhi, që ta përmbledhim, ti po thuaj që përsa ko janë thënë fjallë të cilat kanë lënduar Sarën, ky veprimi është okej. Moral? Ilisa,
Ilisa, edhe thashë gjungurën e fshedorë, nuk e pranon çka ka thon. Qart, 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 qart. Publiku, publiku besoi. Kur gjithia isha Sara dhe Bardhi, pse? Ilisa, mesazh mori. Ilisa. Ma dëgjon me njëri tjetrin. Ta dëgjojmë pak Ledionin. Mirë do që, mirë do që. Atëre. Kur thuen fjalë, në njëherë fjala vret më shumë se plumbi. Veprimi në rastin konkret ishte i të njëjtës shkallë si fjalët, si e petilis. Shiko Ledion, jo, seriozisht, kjo mënyra e interpretimit, me dashje apo pa dashje, këtu që ka egzagerime ka. Mënyra ime komunikimit është kjo. S'ka në një gjë përqeshur, se po të kishe gjë përqeshur, do ta definonim të gjithë dialogun që mund kemi njëra me tjetrën në një tjetër nivel. Në një tjetër nivel. Në një tjetër nivel. Sa ndon der që flamrova në marrëdhënie tani. Edhe mund të kemë meritonin, nuk përse nuk i ka fituar dot ndonjëherë. Nuk përse nuk më ka cunuar mua në mënyrën e saj dhe unë edhe nuk mund të kem thyer përgjigje. Ishim jashtë dhe më erdhi në form. Erdhi në form, gati lacorore dhe i tha dhe Bardit, do ta çosh ti mua Bedin deri në fund. Do ta të lutem çoje me zemrën tënd dhe në mënyrë të bardhë. Mos gënje, mos gënje, lutem çoje me ndimin tënd deri në fund. Gënje stare. Gënje stare. Se kem të lutem çoje, se nuk çoje gocën në fund. Se po të gjitha çoje të duarta. Ju që që më rëndurë. Vajza, vajza, Sara, Sara, një moment të dëgjojmë Ilisën, të dëgjuam ty, të dëgjojmë Ilisën. Po gënjen apo jo, lërë publikun të gjykoj, nuk ka nevoj të gjykoj. Shiko, këtu ka një... Ka një dëshirë të pa fund, edhe këshu janë të pa epura të vajsa, të pa ngopura, për të më kjo të mësurë të gjitha kundra. Të gjitha kundra. Nuk, të gjitha kundra. Unë nuk gazmoj në format e mija, për kur në format e tua. Ti deshte me po tjetër gjëtë, ti deshte me po tjetër gjëtë. Dhe për të gjitha kundra. Dhe për të gjitha publiku me që të rëmë. Dëgjo, stop, jo, jo, stop, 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 stop të gjithve, stop. Lexova një koment sot, jeni bërë si pazari Korçës, kam shumë respekt për pazarin e Korçës. Shumë respekt kam. Shumë respekt. Orin. Ilisa të brënda nga gjithë zonjat e shpis, po edhe nga zotrin të nderuar, është quajtur, të pak të nga shumica, s'po them të gjithë, është quajtur si lojtarja që i ka ofenduar, që si ka kursyer ofendimet, fjalet e tepër, ta në çdo debat që kanë patur, janë lënduar me njëri tjetrin, dhe e kuptoj që brënda lojës të gjithë duan edhe t'i vjen kundra dhe t'i krijojnë situata. Shumë situata. Nuk pash unë të pak të nga zgjëtë gabuar dhe e the shumë bukur që përgjigja e Sarës si kundra përgjigje, ndaj këti moralit të cënuar të Ilisës dhe më lejonit të them që neve grave, sidomos Shqipëri moralis nga e bën askushe, bën vetëm ne edhe bol me këtë, jo maketi moralin dorë, jo i dashur, jo burri veç ne e kemi s'na e ka njërin dorë. Aman. Dhe e dyta, ajo që realisht, si që jam shumë e lumtur që se dhatë klipin, se mendoj që në këtë Big Brother ishte ndërgjarët më të shëmtuara që kam parë, edhe jam shumë e lumtur për reglën që u tregua pak e vërtetë dhe njerëzore, dhe më vjen shumë keq, sidomos kur Ilisa ishte te Vaska e nxirte rrobat nga Vaska, që ishte dhe dënuar si e padukshme, që pjesa tjetër që gjendeshin aty bashkë me të tjerët, vazhdonin me komente të tipit vjen era ashtu, e vjen era kështu, e ç'është kjo erë keqe. Realisht për mua ishte një vi e kuqe, jo njerëzore, që nuk justifikohet me çfarë ka bërë tjetri, sidomos në atë shtëpi. Në Shqipëri s'kemi as dënimin me vdekje për krime më makabre, jo më të shijojmë një dënim aq jo njerëzor për mendimin tim, personal, të një lojtari që në fund të ditës, siç po luajnë ata, po luan dhe ajo, dhe të gjithë do ta marrin gjykimin e tyre me finalen edhe me atë që do fitoj. Edhe me çdo nomin. Arber. Arbrin, dua të dëgjoj Arbrin. Gjithë dakord me komentin e Orit, unë jam i mendimit që nuk duhet të prekim gjëra personale. Ku e dim në çka ka ajo të gjërat e veta personale? Se as nuk duhet nja shkojnë mëndit t'ja hapim njëri tjetëri gjëra personale. Diskutimi merë vlerë kur ti
i përgjigjesh me fjalë, i përgjigjesh me argumenta. Kan mbaruar. Dhe po më më ty të kanë mbaruar, po unë s'mund të them që ke bërë shumë mirë që ja ke hedhë rrobat. Domethënë sendet personale janë sendet personale, prandaj quhen personale, nuk janë pjesë e lojës. Janë që këta të vishen, të ngjajnë bukur dhe nuk janë për t'u hedhë për t'u lag në ujë. Dhe unë do isha shqetësuar nëse dikush do më prengte sendet mia personale. Do doja që të më aksente në të njëjtën mënyrë siç e kam bërë. Po jo tek sendet personale. O Sara, me gjithë respektin që kemi ne për ju, na respektoni dhe ju neve se ne ju ndjekim me shumë kurajë. Sa foli Orit ishte gjatë gjithë kohës katastrofë. Ashtu më duket. Po po bimë ta mbaroj kjo është këta se kjo po fliste, po jepte vendimin e vet. Kështu që le dionu këtë koment kam. Për pjesën e seksit nuk kam ndonjë koment sepse hodhi njëra, priti tjetra. Kështu që këto i gjykojnë vet këto muhabetet e rënda. Të dëgjoj pak Sarën pas, jo, Sara një moment se shoh që Vesa dhe Arta i kanë të dyja duart lart. Po gota. Ne mund ta përfundoj të lutem. Po patjetër, pas Sarës, Arkës dhe Vesës, okay. Vesa, Arta, po, se ju shoh që i keni të dyja duart lart për një kohë të gjatë që të kuptojnë. Se Nisa nashta me dashje, pa dashje më ka përfshi edhe mua, kujna shkumë i bo thojt. Erdhë kryshi meje, ndërkohë që ishte e padukshme nga vllai i madh. Bëri pyetjen tha, Vesa ti ke bërë këtë gjë? Tha, jo, i pa vesh dhe mia. Ai ka hedhur rrobat. Thuaj tamam. Ndërkohë se zguxoja me fol me Ilnisën, ja bëra pyetjen Franceskës. Franceska a ke bërë ti? Ajo tha jo, thashë dhun jo. Tha dëgjoj, tha duhet ma xhesh ta kush e ka bë. Tha ose kam ja nis prej teje me ti marr rrobat. Edhe me t'i gjytin pëshin. Tjetër që ke parë në bërë të në tjilë. Njëtër që ke parë në bërë të në tjilë. Kuptova, Arta, me tjetrën. Arta, është një tendencë e madhe këtu në këtë shtëpi prej fillimit që kom ardhur, edhe fakti që i buan pyetjet këqija veç famnave, edhe ku kom rëgjë, nalu veç pak, kom rëgjë dhe në rastin tënë me meritonin, kur ta kanë bo pyetje, kur e kanë bërë një seks, ta kanë bo ty, pyetje të këqia, jo meritonit, o jo në konë pyetje anonime, edhe në momentin kër Ilnisa e patë rastin këtu, e buni edhe albi komentin për seks, se po e buni në mënyrë shumë të bukur. Kur erë puna për te Ilnisa, për me folë për Sarën, ke një mënyrë ugly, e shëmtume. Unë e jëmë konë që ajo që të kom thonë, do më thonë e kom qitë më pache dhe ty ta kam bu një pytje shumë të keqe, anonime, do më thonë në rastin, në rastin, kur buon pytje për qiftet, nuk buon kur për djemë, gjithë buon për femrat, mënyrën ma matë... Dakor, po të kemi ndimin të nërre, a mund të përfundon në legion? Sara, mund të mbarosh? Atëhere, Ori, këto mure me që e cike, ka par edhe salcë në kokë, gjellë në kokë, si do mos edicionin e kaluar, kështu që besë se kanë par gjëra shumë të shumëtuar. Po, ju nga edicioni i kaluar një frumzuar, pra ndaj keni një munges të theluar empatie, pa tjetër. Do me thërën, ju jeni frumzuar nga shëmbuj... Lediona duro, Lediona se s'kam bërëvarë. E dyta, e dyta. Ori, në rrasë nuk e këtë gjuar. Kur erdi të fytyra, tha, për këtë që ke bërë, po shkoj dhe unë tani në dhomë të gjumit, të hedhë gjërat e tua dhe të dashurit tënd. Po, dhe që bërë unë? Dhe unë isë për në dhomën e gjumit, në rrasë e këtë djalis dhe kështë e kapur, përdore dhe kështë e fërë, nësë ti prek gjërat dhe i unë thjeshtë ujën krevatin e julit dhe parë që se jura të dy duke po muar që e bënë ne të dy dhe jam shumë i lumtur që bëra pyetje dhe të dy ratë në gratë kërtime duke më evidentuar triumfin juaj të madh këtë triumf që ndalo së foluri që në fakt të bënte të njëjtën gjë që në fakt do ta merrnim vesh të gjithë në një moment apo në një tjetër se kush e kishte bërë ndalo moj e treta më vjen shumë keq që asnjëri nga ju mënyrën se si Ilnisa është përgjigjur nuk e ka gjykuar. Sa po jam ulur në këtë divan, në këtë shtëpi, askush nuk ka bërë komentin më të mirë për gjën më të vogël në lidhje me mua. Kam parë se sa herë kam pasur konflikte me Ilnisën, Ilnisa është mbrojtur ndonjëherë për mendimin tim. Ke mundësinë që të horrollasësh situatën atë ku do vetë. Të gjithë banorët vënë re diçka që ajo e ka gabim dhe del në prime sikur ka bërë një gjë krejt normale. Ja ta pyesim Morin, ja ta pyesim Morin, meqense ti thuaj që nuk e patur një koment të mirë gjithë këto kohë, ha Mori. Sara, më falni. Për mua, po,
ta kuptosh çfarë mundova të them se më duket në njëherë sigur se kupton. Jo, kjo vajza ma dëgjoj, ma dëgjoj. Sara të dëgjova unë me vëmendje, Sara të dëgjova. Po Sara të dëgjova me vëmendje. Po jam e tensionuar dashmë se je tensionuar. Po. Sara, gjithmonë e tensionuar. Sara, të lutem pak respekt. Siç e pretendon dhe ti dhe me të drejtë dhe bën shumë mirë. Ilniza për mua, personalisht, mund t'jetë lojtaja më e keqe që si përqi asë një fjalë dhe asë një sjellje. Por prap, ajo që ti bërë dhe mënyra se si të gjithu solët. Unë e ka pranuar veç se shpejnë ajo. Ajo, ishte dënuar, mua asë më përqenë dhe dashë mendimin tim. Kjo nuk më bën mua asë në mbrojtjet e asaj, asë në mbrojtjen tënde. E flas në vazhdimësi ori, nuk është gjuar në kushtën për sjellje të saj në të shtëpi. Sara, ta tha dhe Ledioni, ishte shumë e bukur. Po mirë, mënyra se si u përgjigjet e pyetjet. Jo, domethënë, unë jam realisht më zgjon një kureshtje kjo gjëja dhe kjo është një çik mënyra se si ne shqiptarët në përgjithësi jetojmë jetën. E kemi shumë të kollajt të kthejmë gishtin nga tjetri. Dhe asnjëherë nuk i bëjmë një skaner vetes. Pra, e lëm më njan faktin që opinionet e opinionistëve janë opinionet e tyre personale. Por në momentin që ti thua që unë gjatë gjithë këtyre kohëve kam bërë, a ke qenë ti koherente, Sara? Ju lutem daloni. A ke qenë koherente? Sara, ke qenë koherente me sjelljen tënde? Me sjelljen tënde, je koherente, mendon se je koherente? Po të paktën në lidhje me Ilnisën po. Atëre, për sa kohë ti ke qenë koherente dhe opinionet kanë qenë po ashtu koherente që sjellja jote nuk është e duhur, atëre ktheja një herë vetes tënde dhe thua, "Ore, mos po bëj gabimun me këtë sjellje." Sjellja ime e duhur dhe mund ta nuhas këtë gjë, prandaj e para shkova të marr leje dhe e dyta mbasi kam dal kam thënë dy vetë. Po të vazhdoj edhe një herë po të them që nuk merret leje. Nuk merret leje. Leje nuk kemi në fillore që marrim leje o zysha të shkoj pak në tualet. Ledion, të lutem të them diçka. A jam duke thyer rregull? Kjo është pyetja. Nëse bëj specifikisht këtë gjë, rregullat Sara, rregullat të gjithë juve, i dini mirë, i keni lexuar dhe i keni bër ujë para se të hyni në atë shtëpi dhe prap juve i keni thyer rregullat dhe prandaj keni një zarf të zi në atë shtëpi, një zarf i zi i cili do të lexohet në fund të show-t. Lediona, të lutem vetëm mi vër pikën. Mi vër pikën nëse mundesh Lediona. Meqense nuk po përfitojnë nga ti. Një moment, një moment. Grupi. Shikoj Lediona. Lediona, mi vër pikën nëse mundesh. Ka qenë Meritoni që ka marrë rrobat e mia dhe ka hedhur për tokë. Dhe ka qenë Ilnisa që ka qeshur aty. Më fal, kjo. Po. Atë pjesën nuk doja ti futesh afare, Lediona, nuk dua ti futem. Lediona, edhe një herë, nuk dua ti futem asaj pjese, sepse për shkallëzimi dhe e thash që në krye të herës, ju keni një problem shumë të madh me mungesën e empatisë aty brenda. Juve realisht nuk e kuptoni që çdo veprim që bëni dhe që mendoni se po e bëni për loj, nga jashtë mund të shikohet si diçka e cila nuk është normale fare, përkundrazi. Edhe një komentar për dhe e mbyllim të çështje. Ledion, shiko, unë mendoj kështu. Nuk është hera parë, do më thënë, që hidhen diskutime tila ku diskutohet mendimi jonë. Së pari, unë nuk gjykoj, unë jap mendimin tim. Dhe kam dhënë në mendimin tim të paktën edhe në marrëdhënie me Ilnisën, ku nuk kam qenë dakord më shumë se 8 herë. Pastaj, A e ka pranuar Ilnisa apo se ka pranuar Ilnisa mendimin tim? Këtë e shikon publiku, e gjykon publiku, a ka dashur të iki apo s'ka dashur të iki përgjigjesh. Së dyti, në lidhje me se e kam dëgjuar Sarën që thot video produksioni, unë ja thash da ditë kur erdhi në studio që men që kishte hedhë njëre situatën. Atë ditë nuk të kam dëgjuar. Që kishte hadhë, ja s'ka gjë ta them prap. Okay. Atë ditë që kishte thënë për produksionin që më kanë majtë me zor. Dhe unë thash, "Që nuk kanë majtë me zor, u lu këtu, je shumë rahat." Së dyti, ke dalë me zor? Po, e ke thënë që kam shkuar. Më fal. Ke thënë? Më fal. Ke thënë? Jo. Më fal. Po ta mbaroj pra dëgjoje. Po ta mbaroj pra dëgjoje. Dëgjoje. Dëgjoje pra, dëgjoje. Produksioni më ka mbajtur me zor. Dëgjoje pra, dëgjoje. Ke thënë që kam dashur të dal dhe nuk më ka lënë dal.
Pra, po më kanë dhënë ato arsye që i japim të gjithë dhe sipas protokollit. Po, pra, po kjo nuk kuptohet. Së dyti, ke thënë më shpreh video kështu, më shpreh video ashtu. Po, unë kështu po, mendoj, bardhë tani, kështu mendon, edhe po, pra, ju jetë atë që një video ka dalë nga pra, kontekstu, pun, ka? Pra të punë, edhe kur unë të bëra një pyetje për varësën tim, themu ja fut kod, po pasaj dole që e pranove vetë. E pranove vetë, më gra, se qas më themu atë ditë, ku shë e tje, atë e më tje. Letë mos ta vazhdojmë këtë bisedë, Sara, nëse më digjon mua, ti je për balë publikut, nuk je asë për balë Arber Hajdarit, asë për balë Orin e Bijajt, asë për balë Ledion Liqës. Ti je për balë publikut, zemra ime, ti do bësh atë gjën që mendonë se është drejt për ty, dhe publiku për deri sa të shikon akoma aty brënda, diçka e shikon këty. Pra mos u merë me këtë gjën, jo po se montohet klipi, jo po se kjo, jo po se ajo. Fakti që je brënda asaj shtëpie dhe i ke rezistuar televotimit, disa herë, do të thotë që publiku ty të do brënda shtëpisë e Big Brother. Kaq duhet këtë rëndësi për ty? Po, nuk ka rëndësi, shiko, Bledion, nuk kam thënë dhe diçka tjetër, nuk me intereson të jem personazh nëse jam personazh i keq. Unë këtu nuk kam ardhur për të humbur dhe aq pak sa kam pasur jashtë. Nuk besoj kam... se personazhet në thonjza të këqija. Këtë kam nuhatur unë me aq sa kam parë, se të gjithë ne besoj. Jo, jo, me qeshen të personazhet e këqija, Bledion, ka të rëguar gjithë këto ditë, të gjithë ne kemi një nuhatje, po më lajë njësa të flasë. Se sa e papëlqyer jam unë jashtë, se sa... Dakor, do shohim se si do të zhvillohet, do shohim se si do zhvillohet kjo histori me jush. Unë uroj vërtet që të gjeni një urë komunikimi edhe të gjeni gjuhën e përbashkët. Ndërkohë do doja që Egla të vinte me mua në dhomën e rrëfimit. Me gjithmasht gënjeshtra. Mjaft e gënjeshtra. Ti e di çfarë do të them për tokë apo jo? E di shipa? Do ja konfirmoj. Kapu aty Egla, kapu aty. Pas gjithë kësaj, ë? Sa të më hojnë, moj, pa unë më të kam bërë dhe kam surrat të atëm, jam skuzër të këna jote. Ti pra ndaj të të gjithë. Mbase, ata që nuk të njohin të gjithë të ndenë, do të kenë një shansë tani për të kuptuar edhe anë të tjera të Eglës që kanë parë deri më tani në Big Brother, por naturisht edhe të Eglës që e njohin prej vitesh në skenat e teatrit, në film, edhe prodhimet e tjera. Unë e di që ti nuk ke patur të lehtë të hysh brenda shtëpisë, ke patur gjatë gjithë kohës pikpyetje, deri në momentet e fundit, për shkak se ti je koshiente për atë që mund të humbësh për atë që mund të keq kuptohet, sikundër je dhe koshiente për atë që mund të fitohet duke qenë në këtë format. Dhe unë duaj që këto çaste, ne të dy, t'i shpenzojmë bashk për të njohur Eglën e vërtet. Dhe dua ta nis me këtë klip. Unë Olinda në Berat, 4, 7, 7. Pastaj sistemi transferon prindrit e mi në Poliçan, ku babi punon kino operator në Palatin e Kulturës. Mami fillon të punoj kamariere. Prindër të thjesht, familje thjesht. Në atë shtëpi erdhën dhe dy vëllezërit e tjerë të mi, Berti dhe Miri. Këta vëllezër për mua janë bota. Është edhe mami jonë e dashur. Kjo nëna quhet Esma. Dhe kjo nënë, në heshtje, më kam mësuar çfarë do thotë ti jesh grua për vërtetit. Kur ishte 38 vjeç, ngeli e ve. Dhe unë isha
18 vjeç sa po i kisha mbush. Në shtëpinë time mungoi i mac, fare papritur, i ra një hemoragji cerebrale dhe iku. Vdish, 48 vjeç, isha shumë e lidhur. Do doja vetëm të dija si mund ta kishte për shembull fytyrën tani. Duhet shifte si jemi bërë. Çfarë bëj? E shoh në njërë në ëndër, po me fytyrën që ka pasur atëherë, nuk e imaginoj do të si mund të ishte tani. Oh, it hurts so hard. Unë nuk kam shumë fotografira në përduar, sepse jam shpërngullur shumë në jetë dhe nga kanë humbur ca gjëra, po këtë e kam një foto që e mbaj me vete në përgjëra, është një foto e vjetër e babi. Babi ishte i vetmi që sillte bukur në shtëpi, kemi huajtur urin në shtëpi. Beku i vogli, mbaj mend që shkonte në shkollë, me këpuzë të mamit. Po iku. Iku. Pas vdekjes babit, unë isha dorëzuar në një farë mënyre, po e përjetoja shumë keq humbjen e babit. Mami më aktivizon kaçurrelet, i them unë, edhe më sfidon që unë nuk futem dot në Akademinë e Arteve të bëhem aktor. Unë për herë të parë në jetën time vesha një fustan. Ai fustani ishte portokalli, e kam blerë me lek borx. Ishte i gjatë, sigurisht. Me ca lule, si verdha cuke. Hera parë që u vesha si gocë. U kam konkuruar me një poezi të Çajupit. Moj mike, moj, që është ke punë? U plaksh, e mos më njerë? Edhe vijat që kam unë balë, do t'i kesh edhe ti një ditë. Shtrihem prapë në krevat. Kur dalin për gjigjet, e glaceno, e parë. Dhe këtë periudhë të akademisë unë mbaj mend si një periudhë fantastike. Në vitin e tretë në akademi, vjen një rektor në Gjermani dhe më thotë, të propozoj që të mbarosh akademin në Gjermani. Dhe të mbrajanit, jo, teatri bëhet vetëm në gjuhën e nënës. Mbaroj akademin dhe hy në krizë totale. Nuk isha krah, nuk isha mbështetje, kisha uri për të jetuar. Në Shqipëri s'kisha asgjë, as babë s'kisha më. Kisha ca lekë që mi dërgoj vllai, bleva ca rroba të fisme. Dola natën, për kësë stacion i trenit, që do më qonte në Torino. Hynë karabinierët. Dokumentat. Qonë, pas një pikë shqecimi, më thash, më kanë marrë valizën tjetër. Dhe me sa duket e besova ka shumë këtë situatë, sa e besohen dhe ata. Gjithë aktore ka një shfaqja jetë. Kjo ka qenë shfaqja jetës tim. Dhe kjo periudhë për mua në Itali ka qenë burg, sepse unë ruaja veten, mos të flisja shqip, që mos kuptoj që isha shqiptare, por çdo gjë shkoi mrekullisht mirë. Mamin e kam marrë në Itali në një periudhë shëndetësore jo të mira. Që do njëri ju këputet në njerë, kështu që se është i bërë prej mishit dhe prej gjaku dhe prej kockash. Kështu që dhe mami, herë pas herë, kishte një qedim të vogël. Mami për mua është shtëpia, është familja. Pa mamin ne së të ishim as gjë, as unë, as dy vlezër e mi. Vjen keq që ngeli vetëm, dhe grisi dhe po e grisi jetën për ne tre. Titulli i jetës time është vetëm Ceno, sepse për mua është e rëndësishme vazhdimësia, është e rëndësishme familja, është e rëndësishme prejardhja, rrënjët. Familja është shumë e rëndësishme. Unë jam Ceno.
Egla, e kishe menduar ndonjëherë që publiku do të duar të rokiste jetën tënde edhe jo një shfaqe? Asnjëherë. Ku i keni gjetur ato fotot e tjera, mama? Si? Ku i keni gjetur ato fotot kur kam qenë e vogël? Nuk i kam asun. Vllai madh ka burimet e veta, nëse do t'i tregonte nuk do të ishte më vllai madh pastaj. Më pëlqeu kjo. Shiko, ti edhe brenda shtëpis, si do që flet pak, edhe, si me thënë, edhe nuk leton shpesh. Hera, base e pare jotja që derdi lot, ishte kur digjove telefonatën e vllajt. A ke frik ta të regosh, si me thënë, veten tënde, pa të gjitha këto mburojat, pa të gjitha këto që i përshkruan si... Si role, ke frik? Kam frik, sepse thell jam ndihem e butë dhe e dobët, me thënë drejta. E brisht. Më pëlqen të ngrem buroja. Më pëlqen të ndihem vetëm të mbrojtur, para se të... Më pëlqen të testoj njërë ambientin ku po shkel që mos të zhytem. Edhe për këtë arsye, ngre shumë buroja. Sepse kur eci, apo afroj njërës, apo u afrojem situatave, e bëj prioriteti. Dhe nuk kam qef me unëzi, me u plagos, me u qjerë, me këshu gjojnë, se s'kemi as mosh, se... Stazhonimi vazhdon. Besoj, lëndimi jutë më i madhe është humbja e babait. E, është. Cili është kujtimi më i bukur që keme të? Ajo, gjaketa e ti kishte një të qarë nga pas. Kishte një gjaketa i në kohën e komunizmit një kishin burrat. Atë grin. E, unë jam rritur në bas bishtit asaj gjakete dhe... Kam njohur gjithë lirinë e botës nga i njeri, më ka rritur me liri të madhe, i jam mirënjohëse për këtë, dhe sot e kësaj dite që unë po shkoj në moshën kura i iku, miqët e ti vazhdojnë më të rasin Ceno, vazhdojnë më të rasin Qupa Babit, Goca Agimit. Kështu që unë jam krenare për babin tim, edhe... Do kisha dashur që... Ti kishte rritur vlezri, ti kishte mësuar shumë gjëra që vetëm burrat din ti mësojnë, ti kishte pasur dashurinë e babit, nuk më ka munguar ajo e mamit, po gjithsesi, gocat lidhen më shumë me babin. Do kisha dashur edhe të na shifte, që u bëm të mbarë gjithsesi, që nuk i hym në hise askujt, që punuam fort, që po kujdesemi për mamin, që jemi bërë të mbarë që tre. E do doja të shikoja dhe me rruda, do doja të kisha parë të plakur, si do kishte qënë. E të kishi marë malet bashke, detrat bashke, në një uftime, në një kështu. Ajo është gjëja që më bëri më shumë përshtypje në fakt në klip që... Edhe në fakt nuk e kisha menduar ndo njëherë, që kur më del ndo njëherë në ndër, më del... Aty ku ka... Aty ku iku. Nuk e shof do të plakur, sëpse... A mendon se do kishte qenë krenare për ty? Shpresoj... Edhe mendoj, pse jo. Unë... Mendoj që po. Jam shumë i lumtur që të paktën për disa çaste e le mburojen tënde edhe... Do ma paguash. Kur të duash. Kur të dalë. Kur të dalësh. Po. Në anën tënde të djathtë, ke një derë.
i kam. Të jap fjallën që është diçka e bukur. Të jap fjallën që është diçka e bukur. Ok. Ok. Po iki. Nuk po shaja, ok? Ita, nuk po shaja. Nuk po shaja. Bravo! Një bravo të mamë! Ja, se kish? Nga Zonja Esmami! Nga Berati! Nga Tirana! Zonja Esmami, mirë se erdhët në Big Brother! Zonja Esmami! Përshëndetje! Përshëndetje! Faleminderit shumë, po shumë fare që erdhët për Eglën. E di që ajo do ju donte që të shihte aty brenda dhe të jepni forcë. Edhe për këtë, dhe për çdo gjë tjetër që keni bërë në jetën e Eglës, ju dhurojmë një duart rokitje shumë të fortë dhe të sinqertë nga studio. E mbajta amaneti? Jam bërgut se kishë? Jo, e mbajta amaneti. E mbajta? Po të shkejtë e njërë me ti e djarë, ma nuk e vajzë me bu balakë. Ke besoj do që njërë dhe këtonë. Më suj djarë se më akuzojnë për seksizëm. Jo, ma në djarë në kuptimin e mirë, ma. Në kuptimin e mirë, e ta më zemë. Falemderit që e da. O të më doke në mirë. O zemë në nënë. O rushu mamë. O jetë e mamë. Ma ke ngrohu shpirtu. Jeshet? Shumë. E ok? O i lachë, në keshëruar. Televizorin? Pa. Ta reguluar? Të bërë. Divanit e erdi? Pa. Të pëlqeu? Pa. Tapeti? Pa. Perë dhe t'i bërë? Pa. Po, po jo? Pa. Mos më gjenja? Pa. Do pyës? Nuk të gjenja. Ngrosh? Shumë. Gjëse gjënë në rejë? Kam atë gjurë një shka. Kërë dhërës? Papa, ju kërkoj në djesë se po ju digjonim, disi po nisa e bukur, si doj që aftë është diçka, qiko? Êshtë e përgjë, po kjo është një reality show. Kërkoj në gjithë dhe u dua shumë për të fatë të gjithë. Edhe ne ju duam shumë, faleminderit shumë që e erdhët. Egla, respektatum. Dy gjëra, mund të marrësh vetëm dy fotografi dhe takoj mamin edhe ktheu në living. Faleminderit shumë. Falenderojmë e tu. Oj, sa e bukur e bërë një grohë, për të jene një nga unë. Unë si duke më televizor. E pëse të kam bërë unë? Si duke më televizor. Si duke më televizor. Ydhë, moj. Vetën ydhë. Edhe sora kështë dhëtë për fëmijë dhe saj. Jo, jo, ke një bravo të madhe nga Policani. Policani. Nga Perati. Policani. Gjithashtë dhe Tirana. Policani kemi shpin. Zemra ime, kujdesu të lutem, kujdesu për vetën, kujdesu për vetën. Mashallah je. Mos kif merak për gjëra që kem baruar se... Jo, s'kam, asish merak, edhe për ty nuk kam merak, se di këtë kam rritur një djallë. Zemra ime. Gos, gos, jo djallë, gos. Djallë, djallë, më këptimin në mirë. Jo të keq. Gos. E kuptore? Ke qik, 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 Erdi mami këtu, më përsoli deri këtu, ka ardhë darja aty. Shumë të falë. Të ka të gjantë atë këtë edhe përqunë ato? Të dua, të dua. A, u falenderit. O, sa ma ke ngrohë shpirtin. Një përshëndetje edhe për bjem të mi. O, sa ma ke ngrohë shpirtin. I këtash, përjashta, hajtë, këtu. Egla, më thot vlaj i madhë që fotot nuk hiqen nga aty në të moment, por do t'ja lësh porosit e dhoma e rëfimit se cilët do, edhe do t'i sielin pastaj nga dhoma e rëfimit. Po ku i gjithë të gjithë të ka? Po bra nuk e dy, ti e ke dhe? Që kam dhe nuk do. Për zotin a nuk di ku i nga pasur, jo. E i gla, ktheu në shtëpi, mos në zbulo sekretet. Aktorët dhe kem pasur. Ktheu në shtëpi.
Nuk e di ku janë gjet. Iku mami, zemra mami. Ciao, të dua. Faleminderit. Gjithve. Yje jam me ju. Sepse është momenti tani për të mësuar se kusht nga djemt do të largohet nga shtëpia. Ju lutem me mua në ledz të gjithë djemt që kanë qenë në televotim dhe ndërko pres zarfin. Faleminderit. Siç e dini, të gjithë djemt e shtëpisë kanë qenë në një televotim për shkak të zgjedhjes që Sara bëri në kutinë e Pandorës. Kështu që 7 djemt, Bardhi, Juli, Meritoni, Gazi, Fationi, Romeo dhe Albi janë në këtë televotim dhe njëri prej tyre do të lërë sonte shtëpin në mënyrë përfundimtare nëse nuk kanë biletën e fatit. Kujtoj që të gjithë djemt kanë biletë fati. Nuk e dim nëse ndonjëri prej tyre ka bajtëardhje, por të gjithë e kanë një biletë fati. Publiku ka vendosur që banori që duhet të lërë më një herë shtëpinë si më pak i votuari, lë shtëpinë sonte Albi. Albi, më vjen keq. Albi, mos harro të marrësh biletën e fatit me vete, të lutem. Më thonë që është në studio sidoqoftë. Zonjat dhe zotrinjë, mirëpresim me një duartrokitje shumë të fortë, Albi Nako. Stop. Të shohim një herë çfarë ka në atë biletë fati, Albi. One way. Vetëm vajtje. Ja. Mi jetë mua këto rachet. Gjak. Po gjak unë nga e nëzore. Shenje mirë. Shenje mirë? Po. Është shenje mirë kur të dek gjak, vërtet? Se nuk i kishte dalë asë njëri nga këta. Ju doli gjak juve kur dollet? Jo, jo. Okej. Inaugurova gishtë në mënda saja pakos. Me këtë gëshërën? Petet, shite. Do me thënë ti, sa isha aty brënda lojen, lojen, sa vjen këtu gjakose, shumë nuk e kuptoj më, do me thënë. Albi, si nisi dhe si bitisi? Tashti, e vërteta që aty është trysnje më. Nuk je natyrë që provokon, apo nuk do doja aty brënda të ishe ajo? Që provokoj për të pasur... Ska problem, ka problem. Jo, më të gjithë një facolet. Super. Falenderit se live jemi, e kupton gjëra që ndodhin. Po, pa tjetër, pa tjetër. Nuk provokoj në sensin dhe për ta marrë situatën ndohër i pari. Me gjitha tha, aty ka disa skema, që besoj, kuptohet, publiku i ka parë, dhe një nga to që tentoj dhe ti demaskonë dhe skema ishte pikrish dhe Graciano, që bërë një luft shumë të fort, gjë që unë e kam cituar dhe brënda, një djallë shumë guzimtar, që ishte për të marrë dhe shëmbull, edhepse më i vogël moshë se unë, prapë se prapë i e shifë me admirim shumë momente, edhepse situatet ti pasaj në mënyrën e lojës atit, u hapë shumë në front dhe herë dhe gabon dhe se të zitonte. Kjo është tjetër gjë, por, aty të blokojnë, ta qajnë bisetën mes, të injërojnë, është kryurë një kasë me disa njerës, të cilës, si më thonë, mune kam thonë, erë pasër është grupi vetë vendosjes. Arbri për thoshte që ti kërkove kohë, por në një kuptim, në atë realitet aty brënda, kohë nuk është se ka shumë. Pyetje për Albin, nëse ka? Unë kam pasur pritshmëri për ty, e kam thënë edhe publikisht kur ke hyrë brënda shtëpisë. Shqyrë që nuk e kishe biletën e këthimit, se do të da dishe djekë kotë,
Për mua nuk e bërë asgjë brenda shtëpisë. Ke ngrën, ke fjetur. Nuk e di pse e patë këtë qasje brenda shtëpisë. Unë të kam ndjekur ty dhe jashtë, të kam parë edhe nëpër studio dhe e di kapacitetin tënd për të dhënë mendimet e tua, për të kontrolluar situata. Akoma nuk e kam marrë përgjigjen pse patë këtë lloj bllokimi brenda shtëpisë Big Brotherit, po shpresoj që tani jashtë kemi kohë, edhe mund edhe të më shpjegosh që të krijoj një ide më të qartë. Nuk e thua për mua, Arbron Fal, nuk e pse thua për mua që un kam ngrënë dhe kam fjetur, se besoj. Për mua po. Po për ty po patjetër, sigurisht për ty është kollaj flasha nga Koltuku aty ku je, po. Edhe për çdo njën tënde, erdhi ta thanë në shtëpi. Po sigurisht e kuptoj, por nuk besoj se kam ngrënë dhe kam fjetur. Edhe nuk besoj se kam vegjetuar aty brenda, se mendoj diçka e kam bër. Mendoj se edhe një mesazh e kam dhënë, edhe mënyrën se si kam jetuar aty brenda diçka edhe mund të kenë funksionuar. Se do ti ta shohësh nga pozicioni i Koltukut është tjetër gjë. Se është kollaj flasësh nga aty, është kollaj tjesh aty brënda. Ti e më i miri, vlaçko. Jo, nuk jam fare më i miri, nuk përdoj të jem më i miri. Si? Si e këtu? Sigurisht, e meritoj se publiku zjodhe t'jem tu. Po pse vendosi? Po të mos e thuaj ti që unë kam vegetuar, apo kam fjetur dhe kam brënda aty, dakord? Po të një të një të thave zonja jodhe. Se mund t'isha një nga persona që fl të fjetur jo në kuptimin e gjumit. Po mos e thuaj se varet se si merret e jashtë. Po jam më rëndësishmet merret si e them. Mua e di çfarë më pëlqen që këtë momentin tuaj, këtë bati bekon tuaj. Ti shkollaj, se më the një term mua frika sak. Dhe unë atë nuk ta pranoj. Po, në rregull. Më the një term frika sak. Po ti nuk e përcakton se frika sak jam unë. Është mendimi im, zotëri. Ti u tërhoqe nga diskutimi që patëm me Romeo. Për mua ishte gjithë frikacak, është kaq shumë e thjeshtë. Këtë pati bekon. Ti vazhdo të rregoj botën si trim. Për që këtë e kam treguar unë. Se nuk është vetë treguar trimëria me bla bla bla. Me njerëz që marrin minutazhe nuk thon asgjë. Edhe thjesht hajnë kohën kot. Ti akuzove më. Në rregull. Ti akuzove më atë, nuk akuzova unë. Ti the s'ke këllqe. Dhe pastaj shkove i thoje që jo. Po çfarë? Lera, ajo unë e pranova është gabim. Është gabim mënyrë si tregova qytetaria aty dhe ajo pastaj u përdor. Edhe ai termin plot që pastaj u përdor vetëm nga Romeo nga tjerë dhe nga tjerë të kundër Romeo, dakor? Po dal këtu më mirë se. Kundër atyre. Shikoj. Atëre. E humbe te me ata brenda do të merr pra po. E di, e di. Është kollaj flas ka kulltuk Arbër. Po un kam vendosur ti në kulltuk, ti vendosur ti. Do të them diçka Arbër, të lutem. Do të them diçka që shumë interesante dhe kjo është vëzhgimi im dhe pastaj ti do kesh kohën tënde që ti shohësh gjërat, ama Arbër tani që ti shohësh gjërat dhe do e kuptosh. Ajo që do të them është këto momentin tënd këtu me Arbërin, diçka të cilën ne e njohim prej teje si njerëz që konsumojmë televizion, ti nuk e ke patur në asnjë moment brenda asaj shtëpie, dhe mbasa është magjia e studios dhe dritave me të cilat ti ti je mësuar. Flasin dhe kam bilitos i zëri, prandaj, që lodhe një ditë, kur foli dhe Arbri, unë kam pas probleme me fytyrën, dhe unë kam pas mundësi të flisa dhe të bërtisja. A kupton, kam bivendosje. Ka dhe unë nuk jam natyrë, nuk e kam atë lloj potencë zëri. Pra ti je mirë çu tek për tek kur je në grupin. Nuk ka lidhje tek për tek, nuk kisha mundësi. Ata fillon loja, i erdhi tani. Hyje. Jam sërish me ju. Po. Jam sërish me ju për t'ju thënë se sonte do të kemi një televotim të dytë surprizë. Me sa duket, vllai i madh nuk ka ndërmend t'ju lërë hiç fare rehat dhe publiku me çfarë ka lexuar prej të gjithë juve në këtë mbrëmje dhe gjatë këtyre ditëve, sonte do të votoj për të gjithë ju se kë do të shpëtoj. Njëri lë sonte shtëpi, në këto çaste hapim zyrtarisht televotimin. Jeni të gjithë pa përjashtim në televotim. Njëri prej jush lë sonte shtëpin. Sara, më dëgjon? Po. Si të kam, them? Nervoze. Se? Sepse disa gjëra nuk më duken shumë të drejta. Po cilat, cilat, për shembull? Mendoj që pala tjetër duhet ishte gjykuar pak më tepër për veprimet, edhe mendoj që këtu në këtë shtëpi jemi marrë më shumë me pasojën se sa me shkakun. Dhe në fakt nëse trajtohet çka ku s'ka as pasoja dhe me sa shohu një personi që është gjithmonë shkaktar lihet ta bëj sepse këtu supozohet që u lejohan të gjitha. Tani ti po, e mendon veten shkak apo pasoj? Pasoja. Veprimet okay. E mia janë gjithmonë pasoja, edhe në radh këtu un isha pas asaj. Un pavarësisht se është pak jargon kur ja them nuk ta var, un realisht nuk ja var. Ai sa arrin më futet edhe në krevat dhe më thot mi e 2 minuta dashurisë s'ma ke varur fare.
Po pse si thua dhe këto që the tani në gjatë publicitetit, formën agresive të mirë, nice, të sharjeve, pse si thua dhe këto të tjerat, pse si thua që pas kanë paguar dhe lekun për të qenë këtu brenda, thuajnë çik dhe këto. Për të qenë këtu brenda, thuaj edhe këto që. Ti je mirë, thuaj. As kam biseduar me ty fare. Thuaj pak këto gjëra që the. Thuaj edhe sharjet që po thoja, se po dëgjoja. Kur bisedova unë me ty? Thuaj. Thuaj për këtu brenda. Thuaj. Ç'a po thua moj? Nice, Ilisa e ka çaja këtu. Po, kam të mia tu këto. Nuk merrem. Më mirë. Por disa gjëra nuk më duken të drejta, nuk e di se ç'a pasoja shkam nëse e them këtë gjë, po asnjë pasoj, asnjë pasoj, ti thua mendimin tënd, okay, nuk ka asnjë pasoj. Mendoj që nuk është e drejtë që vëmendja nuk tërhiqet njësoj për të dyja palët. Mendoj unë. Kuptoj. Kaq. Eriola. Ole Dian. Ke qenë e heshtur sot ose unë nuk të kam parë me aq shumë ngritje duar sa kemi patur? Po, kam qenë e heshtur në fakt sepse kam nevojë të them dy fjalë. Që kur u diskutua pjesa e Franceskës tentova të flisja, po unë dua ta nisë së pari me këtu, unë kam dhe jam ofenduar në këtë shtëpi. Kemi dhe ngritur gjithë zërin, tonalitete tashpra, kemi patur shpërthime që me gjithë se nuk janë të drejta i kemi bërë. Por, më vjen shumë keq dhe të falenderoj që më dhe fjalën se unë jam bullizuar, me ofendime, je 2 meter burr. Ke zërin si burr. Do shkojmë aty, do shkojmë aty. Do shkojmë aty më vonë. Dhe me shumë etiketime seksiste që i fundit ishte sot që shko kurohu vishu bukur që të flasësh me mua dhe unë e dua vetën kështu siç jam, pa asnjë dobësi, pa komplekse dhe unë e pranoj këtë gjë të vetja ime. Dhe kam dalë një vjetot, po, jo si një burë, po si një burnesh, dhe pa make-up. Për të mbrojtur një kauz që asë një herë një femër nuk duhet prekur dhe cënuar në caqe të tila dhe në komente seksiste. Okay. Si që ka bërë Egla. Okej, okay, Eriola, e vlerësoj shumë mendimin tëndë. Dhe ndalem tani tek një debat i cili fatkesish shikon prap për bal dy nga zonjat e shtëpis. Jam duke folur për Ilnisën dhe Ledionën që edhe gjatë këtyre ditve janë përplasur me njëra tjetërën. Si që dhe e dini nëse na keni... Jam përplasur. Ashtë përplasur. Okej. Okay. Dhe jam këtyre. Si të dëshirosht i Ledionën. Nëse... Po thoja që janë dy vajzat cilat që në hyrje brënda asaj shtëpije më 13 janar, nuk janë gjetur afer njëra tjetrës, ka qënë një rrugtim i të dyjave që her pasere naturisht ka patur ullje dhe ngritje, po në përgjisi është një betej në thonjza që vazhdon. Dhe më të fundit e kemi mbledhur në këtë klip, e shojmë bashkë. Si da to në batuta, dhjo në shumë fitojt migu që është e... Se kisha fare me ty, pa e kisha më atë. Nuk e kisha. Pa se kisha fare me ty. Ti e di shumë mirë që kam që akam. Me kisha, ma kaj në si mua. Me kisha, ma kaj në si mua. Me kisha. Që ke për ditë të mërishë mua ti pa për balë. E ardhur dhe e formuar nga hiqi në emër të të gjithë vajzave ti e personi që mbron. Tema të jashtë me këto presion. Nuk e ka përjetuar mirë këtë pjesën që unë kam dale preferuar, që jam si edo lider e javës, dhe që gjithë është me emrin Lediona në gojë. Po ta zjatë do përbukojnë në temat të tjera. Nga ato, nga ato që ti hap. Mos përko shumë, shpiti, nga ato që ti hap. Se zdi të përkohën, se po. Po më kërcënon? Po, jo, jo, po më kërcënon. Kjo është dëshmorja që bie theror mbi gratë dhe sulmon gratë, si kur ka diçka që nuk shkon në këtë mes. Kjo është ku s'ke vetë besim. S'kam vetë besim? Unë se kam ullë kohën për njeri. Si shti e ullë, unë s'kam kërcënuar njeri. Si shti i kërcënon. Ajo çdo ditë po sjell vetëm shëmtira në komunikim prej një vajze tërsisht të pahishme dhe tërsisht pa vlerë. Kam thënë që nuk do t'i thema dhe nuk do t'i drejtohem dhe se kam bërë kur. Po t'jetë për t'hapur të dosje, hapin të dosje kur duash. Jolit nuk e di për qërsyje i duhet Lediona dhe Lediona nuk e di se për qërsyje i duhet Jolit, por Lediona ka një klan të vetin këtu me
disa vajza tjera që të loj nuk është se do të ambyjë shumë simpatikis. Pirëzite të angjetur vetëm e që jemi qeshim, hambum bashk, bim galat, edhe mund të batojmë bashk kemi këtu. Shumë e ligë, shumë e zezë, shumë e zezë. Të qeshet dhe përqeshet me vuajtjet e vërtet atyre grave, mendoj që mund të qohet një kombitër në këmë. Qeshet dhe përqeshet thellë në shpirtin e saj. Realisht bën pis figurën e një gruaje, pastaj të një nënë, pastaj të një shoqe. Ma thjesht nuk vjen keq për atë njeri, asgjë tjetër. Në Shqipëri e di mirë kush jam, të qohen gjithë në këmbë. Jo vetëm këtu, po në Ballkan edhe në Europë, të gjithë qohen në këmbë. Është bërë si ato korbat që kërkojnë të hanë diçka që të mbijetojnë. Është më urën që mërzitja më thonë. Duke u kacavjerë dhe çapitur pas një talenti që për mua nuk e ka. Se një talent nuk të bën vetëm të kesh një talent në profesion, bën të jesh njeri mbi të gjitha. Njeri është që del dhe flet në emër të gjithëve. Ndërkohë shikoj se çfarë sjellje është bën. Nëse ka dy njerëz që fa pazore, u merr zemër. Kur është vetë si ishte në pranë. E uli kokën nuk e ngriti. Mbeturina, ajo ndjen vetëm mbetje nga goja, siç është vet. Ajo duhet futur në aqe nga goja. Duhet i futet aqja. Aqja nga goja të pastrohet, të zbardhet, të jetë zen. Ti thua diçka e ti tërëson, dishesh dhe gazetare, por të deformosh të vërtetën. Nuk kisha hasjeta me njerëz të kaq të lirë. Varet ku ka me ty. Se unë atë se njoh me këtu e kam njohur. Bëri një format emisioni duke imituar formatin që bëja unë në Top Channel edhe kaq. Bënte çdo gjë që bëja unë emision. Domethënë e ka nga jashtë. Po e ka nga jashtë. Ma. Shatua ti. Okej. Okay. Mori formatin e përshtati në një ku dëgjon çfarë bënte. Ajo më ka idhull mua me. Asaj si besoi ti është në një shtëpi me mua. Po, Lediona. Ledion, kam rreth 12 vite në profesionin që unë bëj edhe kam shumë respekt për veten, për punën që bëj dhe për kauzën që mbroj. Të flas, Ledion? Puna jashtë, flet vetë, nuk kam nevoj. Flasë për punën brënda. Gjitha femrat, po, mos ju drejto femrave. Ofenduar, mos ju drejto femrave. Më drejto mua. Të flasë një. Klipi ishte për ne të dyja. Janë të gjitha femrat, po se më lërë të flasë, më lërë të flasë. Po të përqendroj. Do të dëgjoj shumë mirë. Po të përqendroj. Janë të gjitha femrat që janë ofenduar nga Idnisa Agolli. Dhe, nëse ka një rast, që unë kam shkuar dhe kam ofenduar një nga femrat, unë i marrë valitë për një dhe dalë. E ke bërë me mua çdo ditë. Nëse unë ndërhy kur ofendohen femrat, nuk e bëj për t'u faktorizuar. E ke bërë me mua çdo ditë. Po e bëj se nuk duroj dot kur ofendohen një nga femrat këtu. Dhe çdo ditë e ke bërë nga mëngjesi në mbrëmje. Meqense u dha, edhe sfida ku kam qenë, në temperatura të ftohta, nëntor, tek butoni dhe ka ardhur kjo që ka zemrën e mirë, e ka goditur ujin me kamp, mos e pija ujë. Ka bërë ushim për të gjithë, vetëm ishte albi atje. Fare, dhe thash do të të sjell ujë tjetër. Dhe i rash padashi ujin. Jo nuk ta solla ujin, sepse ika. Unë nuk jam beturi. Nuk është uji, është komunikimi çdo ditë. Një femër që kam shumë respekt për veten. Ti i mban mend fjalët që thua çdo ditë? Unë jam një femër që kam shumë respekt. Çfarë etiketimesh bën ti çdo ditë? Unë nuk do të ofendoj kur. Kur ti mua po të jetë video çdo ditë se çfarë thua? Unë nuk do të ofendoj. Unë beturi nuk e quaj një femër. Beturina janë të gjitha etiketimin që ti nxjerr nga goja për mua. Keqë nuk ka dalë se më ka thënë pandeshme, pa moralshme. Unë nuk do ta ofendoj. Duke më thënë, duke futur në mes profesionin shqiptar, i ke të gjitha vajzat me mami, o mami, mos u bë me nerva, mami. Duke thënë, duke më nxjerr në pa gjëra që nuk i kam, siç është. Mami ke thënë eglës në shtrat. Të lutem, përmbau trajtës së komunikimit dhe një dialogu që gjithmonë e ke refuzuar me mua. Unë të kam marrë përballë. Dhe ashpërsisë dhe ti ke thënë kurrizë në të cilën më i drejtuar gjithmonë pa ditur pse. Pa ditur pse? Unë pa ditur pse? Pa ditur unë pse? Ai pe vetëm. Si mund të më drejtohesh edhe gjatë atij premi që ka qenë Graciano më the? Ai kupton nuk flas me njerëz si ty, sepse niveli yt është këtu. Kush je ti që mat nivelin zero aty? Kush je ti që mat nivelin tim? Po nivelin tim ma them. Dhe mos u ka sa vir pas më pas mos u ka sa vir tua që të ka në klip pas një klipi të shkaqë të shkurtër për të mbuluar të gjithë gjurmët dhe të gjithë gjërat që thua çdo ditë. Me ty nuk merrem, nuk ja vlen. Nuk ja e njëti i nisën nga jashtë? Jo. Dhe me thënë, e kam parë i nisën, por nuk unë e kam thënë që në fillim, që unë nuk njoh pas një personalisht këtu i kam njohur.
Po nëse ti nuk e një Filnisën nga jashtë, çfarë dosjesh mund t'i hapësh në njeriu që nuk njeh? Aty tek oborri... E tha Elisa, nuk e thash unë. Ti ke thënë, literalisht, unë jam gazetari investigative dhe gjërat që di unë për ty... Jo, më ke ofenduar ti. Mos më detyro, se në fund do më japësh dorën që ti nuk fletë. Nuk ta japë dorën të asnjëherë. Një minut, kemi qenë atje. Që kemi qenë atje dhe janë shumë gjëra që nuk e dalë, po mund të rri. Të t'i rikujtoj unë, shiko, me vajzat mund të kërë si avion të ndë, dhe unë mund të kërë problemet e mija, sepse ashtu duan të shojnë vajzat. E ti shumë mirë ti qëpa në raport me ty. Unë sepse me që nuk të njohë, do la një dhe me për një mizë e si unë. Në raport me ty, unë kam për vetëm një gabim. Më ke thënë që unë ty nuk të njohë. Kam thënë dhe kam kërkuar njësë publike, dhe kur nuk e kam hapur atë tem. Dhe kur nuk të kam këtyr për gjyqe, për të gjithë gjërat e pasishme që ke nxjerë nga goja. Se cili nxjerë këtë që ka. Se cili këtë që ka nxjerë. Dhe ti si shumë mirë se ku e kam fjallën. Më ke thënë që nuk të njoh. Dhe sa po dëgjova që ti e pas ke parë emisionin tim. Emisionin tënd. Po, ma nisnin të gjithë duke të shikojnë se çfarë po bën. Si? Ma nisnin të gjithë. Ata që ti ke thënë nuk të njoh. Kush ka bërë ty gazetare? Tim ke thënë nuk të njoh. Ti. Kush je ti që gjykon gazetarin time apo formimin tim intelektual? Deformon të vërtetën, deformon të vërtetën. Ma trego kush je. E ke bërë në çdo moment, un jam Lediona. E ke bërë në çdo moment. Në çdo plan që ti del, ti nuk lajë spartuar. Se drejtoje. Edhe një, pse drejtohesh ashtu në atë mënyrë gjatë kohës së sfidës? Kërkoj llogari vetes. Un vetes llogari. Un tek sfida. Un nuk e di ku e ke ardhur. Kush ti ke? Kush ti e provokoi? Kush të jep ty të drejtën? Po pa mundu Ledion, nuk mund të vazhdoj me ty. Okej, atëherë dua të dëgjoj pak opinionistët Arbër. Tani, kjo historia që ne njohim se njohim njëri tjetrin, unë besoj se është një budallik diskutohet se e kam bindjen që të dyja njohin njëra tjetrën nga jashtë, ndoshta edhe jo përballë, po e njohin përmes ekranit. Kështu që kjo loja që vazhdon, ai njoh se njoh, e kam pa, mi kanë çuar, mi kanë çuar. Kjo gjua që përdor Ilnisa është një gjuhë totalisht e pavendur, skandaloze. Të kanë ngel jo ti, lutem. Jo, një minutë. Një minutë. Një minutë. Një minutë, Ilnisa. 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 Unë e di që ty të shef gjithë bota dhe qohet në komë për ty, lutem. Por, të paktën, sa po të mbaroj unë, pas të qohet dhe unë komë bashkë me botën për ty. Tani, unë se kuptoj që në çdo një nga dy fjalët e tuaja dëgjoj aqe, mbeturin. Jo, jo, do të thënë në rastin e fundit e them dhe nënvizoj për të gjithë kalvarin e çdo fyerje që ka bërë dhe bën me dashje, duke luajtur dhe prepotente. Jeti atje, jeti atje, Elisa. Po Elisa, po mi më dakord, një po mi më fal, më fal, një pyetje kam. Nuk e kanë drejtuar asnjëherë gishtin. Po mi më si ka mundsi gjithmonë të gjithë kanë gabim, vetëm ti s'ke asnjëherë gabim. Jo, në rastin e Lezionës është çështje tjetër, ta them seriozisht. Po si? Po çfarë ka Aqja në gojë? Ashtu erdhi. Si erdhi? Është mirë që e ke thënë. Jo, po nuk po flasim për ashtu më erdhi. Duhet po si të erdhi, po është diçka e shumtuar pra. Këtë po them dhe unë. Kërkoj ndjes në qoftë. Jo, jo, vjen shumtuar. Jo, nëse vjen shumtuar në vesh, kërkoj ndjes, por gjithmonë ta kuptosh se në çfarë kontenti e kisha. Duhet të pastrohet me aqe dhe mos nxjerrë ato gjëra aq të zeza dhe të pista nga goja. Çaka, çaka. Shiçi, domethënë edhe vazhdon edhe thot çaka, çaka. Po mua është e shumtuar. Dhe madje, gjëja më e shumtuar që bën ti, për mua, sigurisht, është vendimi im ky, unë mund t'ja fus dhe kot, është që ti i ikën gjithmonë, duke merë përgjithësi për gjërat që fletë. Po për çfarë hiki, unë se nuk e kuptoj. I ikën atyre lumit të ofendimeve që bën, i ikën mbeturinës, i ikën aqes, pasaj, mos filloj të numëroj se ti ke shumë, mos filloj të numëroj se ke shumë, duhet në ekip, një 60 minuta me ti përmbledhë gjitha, dhe ti pra më fundë thu, jo, se unë se kam pas për këtë. E kam pas për të shka tjetër. Në rastin konkret janë vërtet e fyër, në rastin konkret. E këto, edhe një Diona, shumë e fyër. Edhe një Diona, shumë e fyër. Dhe asë formimi nuk mund të ma të regojë një Diona. Po të një që ka, tani ishe pak kontradiktore, se i theja sa që, unë se kam pak të këtë sa e rëtu, pasaj thua, unë e kam parë emisionin, mi kam qumë njërëzit. Ta shi e ke pa, për se ke pa? Ka. Emisionin asaj, pra? Po, emisionin asaj besoj se ti e kuptove se në qëfar sensi e kisha. Po, se kuptove. Në qëfar sensi? Ma kanë siel emisionin edhe kam parë që bënte një copy-paste të
Po pse s'është ndaluar? Nuk është ndaluar me bë copy-paste. Nuk jam tallur, nuk e kam komentuar. Po s'është ndaluar. Le të tallë. Nuk jam tallur me. Nuk më ka pëlqyer të drejtë. E kam thënë që në prime-in e dytë apo të tretë që problemi këtyre ka lindë se kanë një emision përbashkët, gati një lloj prandaj. Pastaj ma than Ma than që jo, ne as nuk e njohim, nuk e kam pasur asnjë gjë të tillë, po nuk e di tani e nxori që pas ka. Ka qenë fillimi, fillimi kur s'të dha dorën, ka qenë fillimi. Ka qenë fillimi kur s'të dha dorën. Gjithsesi, ti ke mendimin tënd, unë e vlerësoj dhe kaq. Ori, nuk e kuptoj sinqerisht, sidomos për njerëz që merren me media se si hyn këtyre debateve për profesionin, jo, unë jam gazetari ose gazetari, jo, emisioni jo ta kam parë, ma ke kopjuar. Se ka një 100 gazetarë në Shqipëri të paktën media ndryshme që bëjnë emisionet ngjashme dhe gjithë mund ta thonë një gjë. Publiku ai që vë nota, çe, nuk çe, mbyllet emisioni. Vazhdo, nëse ka nevojë publiku, do bëjmë gjithmonë emisione që përngjajnë çfarë si ka kjo. Për mua unë kam parë të dyja gocat edhe sinqerisht ja kam parë emisionin, kam pëlqyer në të dyja rastet. Edhe te Dionës, edhe atë çfarë kam parë nga Ilnisa që e kemi patur edhe këtu në top. Ajo çfarë më pëlqen është fakti që në asnjë rast nuk e kam parë për shembull Inisën që ta tregoj pak nga ai profesioni vetë si gazetare apo nga puna që bën te debatet që ka aty brenda shtëpisë. Po çfarë në asnjë rast kur ta artikuloj në qendrime. Këtu debatë janë të tjela. Shumë në vangjes, klasën për shumë gjëra. Le Diona të pak të në debatë. Pra po për këta anën simpatike të saj? Po jo, shiko, unë e digjoj Nisën që nuk është rapar që thot që e ka thënë dhe Terikja, kur i të regon të meritonit nivelin. Ja thot edhe Le Dionës që ti je nivel tjetër, unë jam të tjetër. Po ndërkohë me atë që thot... Kjo është si a i muhabeti IQ-s, do me thënë si ta përcaktojnë këtë nivelin, se unë për shumë nuk i do t'i debatit, si në qërë se nuk di ta përcaktojnë, se tem do o Le Dionë ti e kërë nivel, unë jam kërë nivel. Jo, Le Dionë ashtë atë nivelin, se kemi yndin e vetë në balë dhe në shkëllqen dhe do kemi pjesën tonë në këtë globë. Tani, do doja që të paktën këtë nivel që ajo e pretendon nga të tjerët dhe e ka si të përcaktuar, ta lexoja në sjellje, në veprim, në debat, në situata për qeshur, në të situata për qjarë, se aty brenda Big Brother, okay, emisionet s'bëjnë dot më. Po të paktën të na tregojnë në sjelljen njerëzore, si lojtarë, në strategji, në mençuri, në mënyrën se si krijojnë alianca, në mënyrën se si prishin aliancat. Do të thënë, ka kështu do na e tregojnë në Big Brother dhe s'ka pse të shkojmë gjithmonë vetëm në ofendime, edhe të dalim tani neve që të kritikojmë që ke thënë rrugaçe, që përdor idiote gjithkohon, që thua tarallake, që thua do të lajme aqe, që Le Diona i kthen Do njerë thot si kutra përgjigje dhe unë do japë të miat, se... Mi ka thënë këto ajo... Le Diona për në thonë, nuk i ka thënë, jo. Mi ka thënë këto ajo. Tani, me thënë të drejtën, goca nuk ja kini kursyre njëra tjetërës dhe kur mbroni gratë, ishala nuk kini në mbroni vëtë nga njëra tjetërën. Gratë, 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 Po. A bën me fol? Se e po vetë në video edhe nuk kam qef, nuk kesh kuptu publiku, nuk kam të njëta qëndrime me Ilnisën, mendoj negativisht për ta, edhe plus e kom kritiku se nuk dul pjesa, i kom thonë nuk kam qef mi po grua me grun me u përla, edhe me i thonë fjallë të këshia njëra tjetërës. A të kom thonë? Po, edhe kjo është e para që ka thonë rrugaqe, i ke këtsyr ruzullit toksor. Vazhdoni, vazhdoni. Ktheni rrotën e historisë bashkë me qerën brava. Vazhdoni vetë. Vazhdoni, shikoni brava. Vazhdoni, vazhdoni. Në këtë shpinë vetëm ka një të këndime negative ka për i lisën. Ura, kisha qysh me x, se kisha po thonin e shtipë për lënë që ka. Po së s'ke bërë gjëtë mirë. S'ke bërë gjëtë mirë, vetëm për këto do bashkë me. Ashtu, po doni ju t'i qka të mirë që të majhë. Se të keni rrotën e historisë pa. Se të keni rrotën e historisë pa. Jam i shqetsuar, amu të flasë. Jam i shqetsuar, Ledjo, amu të flasë. Mikrofonin e orit pak. Inisa, vetëm i pyetje. Klipi fillon të që nga përfundimi i prime-it, ku ti duket që je nervozuar edhe i sulesh Le Dionës. A mund ma thuash mua konkretisht se unë nuk e kuptova, me siguri s'kuptoj. Qëfar të ofendoj konkretisht, qëfar të bëri Le Diona që u revoltove kaj shume dhe s'pushove pastaj dy ditë?
zemër, po, jo, përska që unë nuk jam, nuk kam as edhe një hatër mbeti që nuk dolem pjesët e Ledionës, se si flet çdo ditë, por Lediona le të vazhdoj me grupin e saj që Eduard Trokit, goza Eduard Trokit, Eduard Trokit, Ibnisa, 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 më ngrini pak audio në shtëpi, se kam përshtypjen se nuk dëgjohem. Ibnisa, një pyetje nga Ori. Ori, nëse mund ta përsërisësh këtë pyetje. Më fal, un e pash edhe te klipi duket që ti me të mbaruar Prime-i ke qenë revoltuar dhe ju sulër Ledionës. Tani çfarë të ofendoj konkretisht se un nuk e kuptova? Shiko, çfarë të preku? Shiko, në ka qenë nga Prime-i, s'e mbaj mend për çfarë. Po ti nuk mban mend asgjë. Se ti zgjuhesh në mëngjes. I nisa mu përgjigj mua, i nisa, ti që mban mend. Çështja e nivelit e përcaktuar nga nga sytë e Ledionës edhe nga nga sytë e Ledionës arrinte në nivelin me sytë. Ti që ja thua ballit, ti je këtu poshtë, unë jam këtu lart, nuk ka problem. Jo, nuk ja thash unë, tha ajo. Ti je këtu poshtë dhe i thash ule kokën të shikoje ku jam. Po ti e ke thënë për çdo njëri në shtëpi, Misa. Jo, e kam thënë, më fal, ju më shikoni edhe tani Ori. Ktu rrota historisë kthehet vetëm pas e dashur. Bashkë me qerrën dhe me të gjithë çka përmban mbi. Tani unë nuk e mora përgjigjen, okay. Ti s'lexon dot syrin tonit, po lexot Ledionës, po ec pas Zotin. Ori, eco Misa. O meriton. A është vërtet që nuk ti lexon dot syt? A është vërtet? A është vërtet që nuk ti lexon dot syt Ilisa? Jo, më së skuad vetë sa në të vërtetën këto. A mirë Jola, pse thua kot? Po tani duket, dielli duket që më mjes themi. Si duket mirë Jola, si duket? Okej, okay. Fola ti ku të takon shumë Jola. Më mbrojnë lidhen në shtëpinë. Nuk e di nëse e kemi gati zarfin. Okej, okay, kemi, e presim zarfin në studio. Faleminderit. Ndërkohë lidhemi me shtëpinë. Opa. Hyje. Po. Përveç Albit, sonte do t'i themi dikujt tjetër mirupafshim. Nëse gjithmonë bileta e fatit nuk e rikthen edhe një herë në shtëpi. Kujtoj që Sara e ka ezauruar biletën e saj të fatit, me të cilën u rikthye mbasi publiku votoi për ta eliminuar. Ilnisa nuk ka bilet fati për shkak se rikja zgjodhi të mos ja jepte në shohën tonë të parë. Dhe të tjerët, Francesca gjithashtu nuk ka bilet kthimi si një nga banoret e reja të shtëpisë. Bilet fat. Publiku ka vendosur që banori që duhet të lërë sonte shtëpinë e Big Brother VIP 3. Duke lënë në mes ëndrën për të vazhduar rrugtimin drejt çmimit të madh është lë sonte shtëpinë e Big Brother Arta. Po vjen shumë keq Arta. Arta, të duam. Arta, të pres në studio. Nuk e di, mirë po të shofim nëse Arta ka apo jo bilet fati. E presim sepse e kemi gati në studio me një duar trokitje shumë të fort. Arta, ka bashkë. Okay. Si fillim, do duhet që të presim qesën e Lori Cafes dhe të zbulojmë nëse kemi apo jo një bilet kthimi. A do kesh fatin e Albit apo do kesh fatin e Sara Gjordenit? Okej. Okay. Ha. One way. One way. One way. Atëre this way.
Do doja që Bardhi të lexon të zarfin e zi. Ok, a mundem ledion? Pa tjetër. Banor, për shkak të thyrjes rregullave që cënojnë dinjitetin dhe integritetin e njerëzit, duke përdorur vazhdimisht fjalë fyse dhe denigruese dhe gjithashtu duke keq përdorur vllajën e madh për lojën tuaj brenda shtëpisë, vllai i madh dënon në rast se janë ende në lojë Julin, Eglën, Gazin dhe Sarën duke i dërguar në një televotim që hapet sonte dhe përfundon të martë. Atëre, siç edhe e kuptuat, atëre, në këto çaste, unë hap zyrtarisht televotimin, ju rikujtoj edhe një herë që në televotim shkojnë Sara, Juli, Egla, Gazi, ja të kam sërish me ju në një natë e cila ka qenë vërtet, interesante, mbushur me emocione të mira, emocione më pak të mira, me lot gëzimi, me lot hidërimi, me të qeshura, me ballafaqime, i kemi patur pak nga të gjitha sonte. Dhe si mund të mbyllet nata, pa pirë ju një gotë verë dhe pa ngrënë ca pjata të mrekullueshme. Apo jo? Na lini ndonjë cigare, o burë, na ata të darkës, na lidhen, o burë. Buxhetin atë, buxhetin atë të kini më rak, buxhetin të kini më rak. Okej, mund të shkoni ke Darka, Darka sonte mundësohet nga kodra e kuajve, në vend ideal për familje, për grupe dhe vizitorët që duan të pushojnë në një ambient të hapur duke shijuar sportin, natyrën, kulturën, dhe ushqimin shumë të mirë, kështu që do të kënaqeni sonte. Jeni gati për të shijuar Darkën? Keni ndonjë pyetje? Çfarë? Shqyrë që sole. Dhe sola, mo. Nga hynë kush, mo? Tanga hynë dadërim. Julia. A, nuk e di, erdhen me gjithë Darkën e kodrës e kuajve, i solën kuaj. Kanar me kaj. Po, po, kanar dur aty janë. Shijojeni Darkën, dëgjojemi të martën, bëni spektakël, ju duam shumë. Bukje dhe përqafime. Ne kemi ardhur në fund fare ndërkohë, mos harroni që të votoni për televotimin që kemi hapur nga dënimi i vllait të madh. Unë doja shumë të falenderoja ish banorët që ishin në studio deri në këtë orë të vonë. Faleminderit shumë. Po ashtu Orin dhe Arbrin, të gjithë juve që na ndiqni 24 orë në 24 në dy kanalet digjitale, që na komenton rrjetet tona sociale dhe po ashtu që jeni me ne në çdo hap që bëjmë. Në fund do doja ta mbyllja me një shprehje e cila mu duk interesante për të mbyllur këtë takim të së shtunës. Nëse do ta dinim se sa shpejt na harrojnë mbas vdekjes, mbase nuk do të lodheshim kaq shumë duke u munduar t'i bënim përshtypje dikujt. Natën e mirë dhe paqëfaq.